Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Njerëzit që na shohin ne duke qeshur sa habet emisione se kuptojnë çka do të qeshim ne, po thjesht është zgjimi herët që. Jo, provoni dilni edhe ju nga organet ta kuptoni pse. Po, është vërtet. Si e zgjuar sot Cubi? Cubi është kështu. Se po të shoh sot je kështu. Se ishte shumë ftohtë, më vjen shumë gjumë. Ke mundësinë që të thuash njerëzit e tjerë për shembull, mos bëni të njëjtin gabim. Ju shikoja për shembull juve nga televizori. Mirgan dyshim. Wow, zgjuan këta me mëngjes. Po nuk do të pranonte babi më. Pse? Në shtëpi tani në mëngjes do të thoshte ku je. Sa un flas me babin. Jem punë. Ja, ja, s'do të pranonte sigurt. Që bën këtu ti? Unë mendoj se ti do të çosh vetë. Ja, do na shkruaj këto 5 minutën tani. Po. Po ikit. Po ikit se anko tani të riun këtu do nis nga fillimi, jo po serdh, ajo po kshu, po i. Edhe këta vetëm kshu se si duken, po. Pra. Po, po. Nuk mund t'na lësh kurrë veti dyt këtu në Event Studio. Çfarë? I ku mikrofoni. Po. Dhe ka një fatkeqësi të madhe që është shumë i ftohtë. Lëre se do bëj vetë xhiro, ai do që i vetë vendin që të qëndroj. Okay, ndaloj. Ndaloj. Im. Oh. Si ja kalua dje mbas ditën ato 5 orë që nuk shifem gjatë ditës. Një ditë shumë e lodhshme. Ha? Një ditë shumë e lodhshme. Shumë e lodhshme. Pse? Kur shkuam në shtëpi nuk na zinte gjumi. Oh, bo, bo. Jo, varet kur ke shkuar në shtëpi. Unë të thash se kur shkova bora. Jo, unë jam në djeni. Po, të rutinës, por nuk më zinte gjumi. Të rutinës që të gjithë se cilit. Deri në orën 1:30. Po, nuk të zinte gjumi. Nuk më zinte gjumi. Është edhe kjo periudha, është kjo periudha. Mendimet. Mendimet. Telefonata të shpirtit. Po të hanë përbrenda. Po të bluajnë. Po të bëjnë dilemat ekzistenciale, ku do anoj peshorja? Po, po. Ajo ndërkohë është demi, po. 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 Nga do ikim. Nga do ikim brirët demit. Brirët e demit, nga do ikim. Ting, ting. Ha me çu. Varet nga momenti. Varet nga momenti. Nga momenti. Po di ka pasur si duket një ditë përveçse të lodhshme, ndoshta produktive në aspektin e telefonatave dhe takimeve që. Shumë. Shumë. Ka një këngë, ka një këngë noizi takime takime. Do të ndajmë bashkë. jam gati. Me zë po pres. Prandaj duhet ta bëjmë të emisionin deri në 9 incerek. Po. Jeni gati? Jeni gati për të ndarë këto? Me mua do ndani gjë. Po ti. Zë fona zë. Po edhe ty më po ku do të të lëmë? Ti dhe thua Borë se do i dëgjoj edhe unë. Nuk do të të lëmë skatë rrugë për ty, se me zë të kemi. Na thuaj tani ti si e kalove ditën. Unë mirë, në punë prap isha. Nga puna ja, në gjesë, në punë bazitë. Po ja, ti në punë, po ti pëse si ndanë me ne? Po. Po puna ima është rutin. Po, ndërë pak ju planë, si të shumë. Ti ju e dini ta shumë se qëfar bëju në punët e mbas ditët, shu që? Ha, je mirë. Jo, pas kemi një plan këtej nga një. Nuk e kisha parë ndonjëherë dhe tash kush më na shikon që këtej. Është quhet plan spiume. Është zhgus. Aha, është ai plan. Ja, është kujdes se po të bëjmë. Ja. Shumë bukur. Na ka ardhur një spion mes nesh dhe nuk e dinim. Tuaj ime në një version të ri. Po i parë nga kjo këndëstrim i këtë nuk ta se kishim parë kur njerëzit. Të cepin në kokën. Shpresoj të vinë njerëzit. Ku shkoj? Zela. Ai zoti Zela. Po do jetë në vazhdim ai se ngjitet lart bie. Zbret poshtë nuk ka ç'a bën domethënë. Është vjen vërdallë për studio. Mund të them që ne kemi ç'a bëjmë. Ç'a të bëjmë? Se kam bërë gati ca video virale. Ha. I ke qasur? Hajde të shikojmë një herë. Ja ta shohim. Hajde të shikojmë një herë. Çfarë mund të ketë më llojisur? Bravo. Baba Gjyshi në Hawaii. Dhe ishë përndarë dhuratat Baba Gjyshi. Qikë si të lagura, mo babo. Ti gjuhë e pak. Sarile. O, zëtë, ma. Se imagine do vídeo do Wilson. É verdade. Horror. Person this. Çfarë quhet ai harmonik? Fizar harmonik. Ajo është harmonik.
kur kaloj testin e patentës, instruktori, prindrit, dhe shoku ose shoqja e ngushtë. My bestie. O, zot. Ska që mere, mere, mere. Nuk po vishe fare. Nuk po vishe fare. I prishit gjitha. Me ato një mos i kështë prishur e zë ato gjitha. Jo, u riformatua. Me inteligencën artificiale ka bërë. Opa, ka lezet në gjithë sektorët e orkestrës. Filharmonia e shtetit. Filharmonia e shtetit. Po ka me një njeri. Bëtë gjitha vete. O, sa mirë. Po më së përkoj shumë që me në qesë. Një e kruaj të syri edhe, urdo. Se s'kam ngrën fare sot. Jo, kam i qik. E kam stresin duke ngrën. Sa e që burri do të shpëtoj dhe do të fshijet nga unë. Ndërko, qëpar duket aty? Op. Po, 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 klinika. Ku po shkon, bollo? Sa jesh nosh, po ti bollo. Sa jesh nosh, po ti bollo. Po leni këto makinat që deshe. Kjo ta kishte bëj një makinë me porosi, për shkak. Se me qenë tort, tort me porosi. E vërtet. Ose të paktën ti hapi baxhan vërt. Ta presë më komplet atë. Ta bëj kabrio. Ta nxjerrë, po. Ose me rimorë. Pa një çadër në dorë. Me rimorë kjo. Më mirë. Më mirë, është version më i mirë kënë. Të prisi makinit të veri, Morgë. Dje më ofenduat, më thatë, vitjet se në pëlqin shumë. Bravo, së të dobi një. Ishin super. Në, falemë. Nesër, hap kramë. Këtë të djeshi. Po, nëse djeshin këshu, sot ishë. Gjimarin që, pasë e sa pamë të fundit të bëmë prapë. Po tani ndajeni mëndin, ndajeni. Ishin, bravo, re. Falem derit. Ti meriton një gisht. Wow! Dhe Samishë po të tregon se cilin gisht. Pa, shqyqyr. Shqyqyr zotit e edhe jemi live në fakt. Të meriton. Që më tregon se cilin gisht të meriton. Të meriton. Falem dhe. Hip këtu, shiko Stambolin. Jo, jo, Stambolin tjetë më bete. Shiko pak, se i me pushime ore. Me hip aty, shiko më përte Stambolin. Sa e shi duhet. Me hip këtu shiftituit. Duhet ma thota e mua. Ama, më sa tregon gishtat e tu. Do marrë një njëri vetëm për të nashpjeguar të qarë një. Gjishtat e mi qërës, si të të e. Njëri, nuk e, në së po e thejmë. I kam, po ja, drejt për shumull i kam kështu. Ja, pozicion piano e drejt. Jo, nuk po flasim për drejta për jo. Dorë pianisti, dorë pianisti. Jo, është e vërtet, unë si mbaj do të drejt, ja. Si më të drejt? Ure, juve që i bini piano, si bini për shumull edhe fizarmonikës? Po, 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 po. I bijem edhe fyllit, edhe klarinetës, po gjithave. Që nga njësi puna ti, pra filharmonia e shtetit. Po. Gjithë. Po. I bëjmë në lokë, tha. E cintë të titujt. Më mirë, më mirë. Shikoj mirë titujt, sot. Edhe në Big Brother VIP, Jonida Maleqi sërisht përbalë Romeo Veshaj. Ha, Cubi, është e vërtet që Jonida do jetë në Big Brother? Qfarë fote, shka, ma kje fote me qështë. Po, nuk jam gazetare. Duhet të pyës është borëm për këtë. Unë jam aktore, moderatore. Aktore, moderatore, akullore. Ore, lulebore. Habora. Ka shëmbullore. Habora. Êshtë e vërtet bora. Kemi ndo një kështë përbalje, titanash? Jo, me ndoj që jo. Jonida thaj që e kam pasur ftesën për Big Brotherin e parë, për që në pjesë, dhe këtë vit jo, jo. Por që s'do kishtë asë gjithë keshë, sepse më duket absurde që njërzit e sot me vazhdojnë me ndojnë që me partnerë që ose me njëri që ti ke pasu një historit, mbyllësh dole komunikimi, mos keshë respekt një reciprok në njëri tjetër. Jo, absolutit. Që këshua ishte një intervjist e Jonidës që ka shumë njërës që në fakt më në thonë, amë që anë këto tani mbajnë ishte dashurit ose ishte fejuarit, mbajnë mardënje emisore. Në kohë që jetojmë, nuk është
absolutisht as absurde, as në një gjë e keshe, njerëzit prandaj e tregojnë qytetarinë e tyre, njëtën gjë ishte edhe intervjisa që dha Jonida Malishi. Jam dakord. Dakord pra. Sidomos në qofë se janë ndarë njërë në mënyrë pajësore, që... Po. Duket që ata e ndarë në mënyrë pajësore, në fakt. Tani përderis, tani pati një gjë, se ajo nga të smua për shkak të një përshëndetje që bëri Romeo, më pas një përshëndetje që bëri Jonida, dhe u pyet po për të njëtat përshëndetje, pse i bët ju këtë gjëra. Dhe tha, s'ka pse, nuk më bën përshtypje, nuk më bën çudi, dhe në filmin që ka qenë në premierën e 5 serio, foli për Donaldin dhe për Borën dhe për se sa i njeh ajo personalisht. Po, se sa i një personalisht i ka njohur si njerëz, dhe tani folin në rangun e dy aktorëve që mund të ishin. Sa mirë ke folur Bora. Po, po bëri një analist të plot të rastit. Ta përmbledh. Po. Po ne për shkakun që nuk jemi nga këta njerëzit që jetojnë me këto koncepte të ti që i bën blog gjithandeve. Blokore edhe një herë. Blog gjithandeve. Blog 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 bëjmë një blog mat i kala. Unë nuk dhash mendim personal. Po pra ti unë analizova situatën. Ti analizove nëse ti do mendimin këta njerëz me këta njerëz me këtë lloj mendimi. Mindset. Juve që jetoni me këtë mindset. Asa nuk thotë më mendim, thotë mindset. Dërsa ne që jemi old mindset. Oh. Nuk mendojmë kështu. Blok more, ç'është kjo i fleti tani ishit del me ishin, pikave me ishin. Ç'a kuptimi ka? Po. Ai po rrim gjithë bash, pastaj në një shtëpi, mbledhim mendjen. A di si jeti? A di si jeti? Se do ta konsiderosh një ish. A di si është Cubi sa herë që e dëgjoj? Kjo është e para, kjo është e dyta, kjo është e treta, kjo është e katërta. Po mbledhim gjithë. Më një çerë dhe gjithë bash. Një familje madhe, Big Brother për të vëzhgoj. Jetojmë si në kohët e që molti, jemi të gjithë bashkë. Lëm peskatsh. Po pra, se dhe vetëm ashtu. Sluat. Nuk luat. Sluat veti ka. Ndron dorë Robi. Dy veta. Ndron dorë Robi një herë. Si duket shumë e zakonshme. Ti je dy veta ose të kesh, domethënë ne që kemi një partner. Ja, shikoj sa e mërzitshme është kjo. Një sot, një se si më duket sot ja. Shikon? Prandaj duan shumë, shumë, ëh? Shumë. Ecim te titulli tjetër. Nëse do zgjellim gocat. A di si është? Do si gjithmonë si ai ke në për filma si dele i djalla këtu që të fletë veshi. Kështu e përfituroi un cubin. Të kush që të fletë veshi. Un jam zë. Zeri poplit. Jo, jam dakord, jam dakord. Me zemër në dorë. Sa bukur ky plan. Një ditë së shpejti do të bëjmë nuse. Surpriza e ëmbël Adisit për Fifi, një ditë së shpejti do të bëjmë nuse. Kur? Së shpejti. Së shpejti. Së shpejti. Po do ja bëj surprizë burrit. Tani, në momentin që Fifi, pra, ishte edhe në Dancing with the Stars. Surpriza e Adisit për Fifi, më fal. Po është folur shumë këto kohë të fundit për një dasëm të munguar të Fifit me Adisin, pra që nuk janë të martuar zyrtarisht. Pavarësisht që kanë një fëmijë, po nuk janë të martuar zyrtarisht. Edhe Fifi e ka shprehur. Ka propozuar. Bravo. E tha Fifi që ai nuk më ka propozuar, ëh? Ço ka ska ndonjë gjë? I propozoja do bëjmë një fëmijë bashkë. Ç'është kjo tani? Bëj fëmijë dhe nuk janë martuar akoma, nuk janë propozuar akoma, nuk e kanë shkëmbyer nëse. Takim procesin mbrapsht tani. Jo, se jam kundra këtyre unë. Unë janë tradicionale. Po, tradicionale. Gjërat janë një nga një. Po, ne, kjo po ne, që morëm, ne që morëm propozim kur ndërkohë do lindim për bankët. Apo, s'ka në një problem. Po, jo. Ne s'kishim lindur akoma. A. A. Edhe si ishte pas një historia. Të një emision po së fundmi, të një emision së fundmi, Adisi bëri një surprizë për Fifin, një video mesaj për Fifin, edhe tha që tashmë do ketë dasëm, do më thënë. Hodhi largë e largë që do jetë një dasëm. A, e bukur. Edhe së shpejti, edhe Fifi e pret që të ketë një dasëm e ta zyrtarizoj, se duket që me zorë e pret edhe ajo që ta kurorëzoj me martes, historinë e dashurisë si ka. Sa po jo, Bora? Po, është e vërtet. Një apreshe? Po, këshu kërë kërkon, si si... Do më shënë kërë kërkon, më propozo, kur do më propozo, që s'më ke propozuar. Edhe ajo, jo, në fakt, e nuk e kërkoj... Kur ti vija ti? Jo, kur ti vija ti, po, s'kërkohet kështu ka isha si qartë, më thënë, se pastaj fillon krijon pritshmëri. Nuk ishte propozimi që unë doja, si ishte si që kësha menduar. I shkruaj një letër për shembull, bën ditë të lutem, një ditë, me ndohë dhe më propozo. Bën disa biseda në online. Shtëpi ose bashkë, edhe thua këtë kartë në momentin, ndoshta për të marrë një hap, për ndërmarrë një hap tjetër në jetën tonë, tante, dhe ai duhet ta kuptoj vetë, është inteligjent, se ndryshe pse do të ishte me ty? A, po atërë, jenë në kohën e durë. Jemi drejtim. Po, sikur mos ta kuptoj. Atërë,
Nuk është mirë ka bëu Fifi. Nuk është çudi ditë e sotme që të propozojnë vajzat. Jo, tani, nuk është tradita, absolutisht. Kohët kanë ndryshuar, më e kupton? Po ajo nuk është se i bëri, ajo nuk është se ja kërkoi hapta zile themi. Ajo i larg e larg. Nuk është se ja i doli kështu drejt për drejti. Patjetër. Ah, okay. Po. Këta kanë jetuar bashkë që shumë fare pa kohë mbas Bigut. Po. Kanë jetuar së bashku. Po ti ku i di gjithë këtë? Po tani. E bërë si Bora dhe ti. Tani çfarë them? Tani po fillon po. Po filloi po. Po vjen këtej nga unë. Po jo, mos keni punë me mua. Ktu kemi një. Ktu ndaj shapi nga sheqeri. Vetëm për ty s'ma mban të flas mua. Vetëm për ty s'ma mban të flas. Se të kam këtu çdo ditë. Nuk flas për ty. S'flas fare, po jo, po mi ke tregu të gjitha, kështu që s'flas. Më thonë të gjitha, më ke treguar ai sa do ti të tregosh, po. Ti që ka njëri rrezikshëm, dal ka thoka që mi ke tregu të gjitha. Në për lajme unë, sa po... Kesh një rrisi ti, portale unë. Qaj një halë, jo, shokut, jo, të nëzori. Të nxjerë të marrë ti du të nëzër me këtu. Jo, ti ta bënë sot. Unja, yti. Yni. Lastohet e ti. Titulli tjetër. E mori pozicionin në Cibion. Që është këtë Dragon Ball? Kënga me kërkuar në Google për vitin 2023. Qa janë këto shkruja kineze? Kjo është titulli. Po, kjo është titulli. Kënë tep ma hana ka orën bëvërë atar ka se majtari ta jam adilë për të në pratër të sonë buriron të amacani vetë ma asatani su ka prasit. Po, është gjithë kjo fjalla. Po, ka një prasi në fund. Pasfor dhe ati që ishte djemë. Ma është bravo, sa dhe da të dhe. Këta gjurën e këtu më thonë gjithë bravo. Bravo, por. Prasë, në shikëm e të një kokë bravo. Tani këtë titullin do nëjë përkëthesh pak, që do me tam? Kjo është kënga e një serialit animuar që ka qenë nga serialit më hit të këti viti. Këngën e këndon Jua Soba. Këto shikon t'je? Jua Soba. Po prita një sekundë si quaj seriali. Këto shikon këtë seriali? Sepse këto emrat e këtyre të mëndon. Mos e lini më vetë në shumi. O familjar, familjar të dashur, ku jeni? Familjar, ku jeni? Jo, unë ja sola juve, unë s'për shofë. Mos e lini më vetëm se shikon se qa bënë. Jo, ke gabim, unë shofë Dragon Ballin. Nuk shofë të rinë, se këto të rinë zbënë. Sa shkojnë ata në shpi, super sajak. E kam pas bërë dikur, e kam pas bërë dikur këtë. Kam pas bërë dikur të lërat, ja. Në zomën tënde të gjumit qëfar bënë, janë nga këto. Në zomën të mbeta vetë. Edhe i thotë familjare që, po kompozoj një këngë. Edhe digjojnë ata që atje, po bëj efekte zanore. Djali, do në shpërtej, është. Dhe imaginore, i tani, se unë kam dhe flokë, më tunden. Po këti shi tunden. Jo këshu, prita të ishte të qoha në planetin X. Wow, zotë i më. Më folë më Ramon. Si përfundim të nëjë tregosh atë këngën që a ishte? Po që të tregojë një mjeri? Tregojë, tregojë. Tani, seriali quët Oshi Noko. Oshi Noko, Noko, Oshi Shino Noko. Këturej. Si ishte titulli dhe i heri këngët se vetëm ti e kuptohet. Titulli në janë. O, bo, gjithë të letë. Gjirën i dhe i herë. Këtep ma anakorën, bo vërë ata në kasim, ma e tojë, tajë, ma dilë këpër në prasëton, nërë duaj ma të samin vetë. Pras. Sada njësu ka prasit. Po. Njësu ka prasit. Njësu ka prasit. Po. Do më thënë i bishkur. Që kujdes mos flutro me presh. Po. Në sun. Edhe je? Kujdes mos flutro me presh në sum. Sum, një suna ka prasi, po. Ecim, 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 se qenë kemi shumë mirë sot. Pas u zbulua lidhja, këtu nuk më bje djeli, mirë ledzova. Pak, pas u zbulua ledzova. Jo, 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 pa jo, ma në qa. Nise e shte bukur shumë, pas i pak. Pas i pas pak, do shikojmë një serial, ti shish bashkë shortes, pas pak. Pak pas ju zbulua lidhe ish bashkëshortes ti me Tom Cruise, reagon në ligarë ku rus. Ajo, hargjon shumë. Hargjua shumë e Tom Cruise. 6.3 amë gërë. Tomi, kotë mërë, kotë mërë qunë. Po qaj do e të hargjon mërë ljallë? Më shkruar të njërësit që e din Tom Cruise në 2 metrë qunë. Tomi Saunë, 1.10 me duar për pjetë, hape. I ka të gjitha planet nga poshë, duke që është gjigant, ka një jetë. Ndërko... Po pëse sa është, me vërtea? Imagino të lidhesh me dikretë të tonë. Një metre e hajtë 1.65 që e kap, 1.65 që. Po, sa ne pataka? Po, fix.
pa. Aq jeni ju pa taka? Aq. Aq s'na ke taka. Taka. Nuk na ke matur ti, hajde namaz me plëm. Jo se nuk jo se gjinë. Hajde namaz. Namaz me plëm. Namaz te. Namaz re çava me plëm. Po çop për mas. A mbylli gojën aty. Shiko, të lidhesh me një gocë për shumë të thonë ajo harxhon shumë, 6.3 mg. Është goditje shumë e rëndë, se sado lek të ketë Tom Cruise më shumë se oligark rus nuk ka, është sigurt. Po. Po pati emrin oligark rus ai. Oligark rus. Maroj. Po shkon këtu me këtë film, me këtë film. Ai çashë shapkën mbi sy. Ai më ngjan si një personazh te këto filma, ke parasysh është një personazh. Çfarë zgjetu? Kapucën në kokë dhe ik. Veshim në një shapkë. Dizbat. Po, po që nga bërë ti, në nëzore, fa. Një 70 është Tom Cruise, thot Zela, më qënë drejtë mesaj. Ah, bravo, Zela, bravo. Zela është mi shkurtër, gjumë. Një 70. Bravo, Zela, bravo. Ti punon, do vishë dira. Jo, Zela e ke kërkuar dhe e ke gjetur të kaj linku i fansave. Jo të fansa. Kalo të kaj linku tjetër tani. Na i qusë, se këtu jemi ne. Presim ne, Zela, presim. Kemi titull tjetër? Kemi pa tjetër, se të leun pa titull të ecë. Po dhe të leut i ora. A, Romeo Veshaj. Unë razën e Borës e bleva unë, jo Donaldi. Bravo, shof. Tani, ka të reguar në emision faktin që për të mosu marrë vesh që po ikën Donaldi për ta blerë. Po do binte në sy, se do ta pyeste Bora ku po shkon, ku po ikën. Po unë këtë skuptoja tani, ikë Romeo, Romeo është si Donaldi. Po, njësoj, njësoj. Nuk është se ikë unë vëndin të. Njësoj. Po, ikë Donaldi, ka thonë njëmë Romeo. Për këtë pa e blenë këtë, pa e blenë për një shoqe. E kuptonë në ndërko, gjithë vej shkonë mëndje që da blenë për Borën. Dakor. Po, këtë e papion, po, që ka vënd? Që ka vënë e në vërte? Shë nga ju të papë, e papës. E papatit. E papatit romak. Tani më falë, këtë titullin për qaj kësë e lorë zëtëri? Më hëngri në gjarës. Ta diskutojmë këtu në mes tonë. Po qa ti diskutoj, i bleu nazën, bravo i qoftë. Bravo. Ti ke një nazë për dyrë, po. Ti, do bleshë nazë, ti ndërgo mua, shkon më të rajote në bëndin të. Ti, unë patë. Unë e kam zgjidhur se ne, e jo, pa po të shkosh të shmë kejse, do bëhem për talit, pas taj blenë cugju. Jo, pra, do shkoj e ajo shmë një nazë për rejnë. Supi propozor rejnë për martesë. Ajo është gati me pankarta, më të arri të brejnë një nëzë. Betnami dhe thamni që ka diçka aty, e kuton, fillojnë për tale tani. Ishin ata për lere tani, u mundua ta fshihmi. Dhe e bukra është se pa e marrë vesh fare dynjaja, unë e nxjerr vetë. Ti e nxjerr vetë, ja. O cubi ku po ikën, po blejnë një nëzë për rejnë, ti propozojnë për martesë. Vjen dhe të nesim e në këtu ti e thua, ja e bleva se da bëj surpriz dhe ali. Po. Dhe live pëse. E zem të në misë, ju përqen kjo nëzë, ashtë kemi blejnë. Dhe bëj surpriz mos e rejnë. Mos a fur shumë se dole pat majnë e kokës. Që di u sjada? Kur del të kjo? Po, sjada. Kali famja. Kalo pak të planin, zela. Po qa pën ti more, po flejgjum. A, ka fajn a i, nuk e ka fajn zela. Ja, tani po. A i të kështë planifikuar shtrirë. Ira, ira koka. Jo, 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 titulli tjetër. Po, po. Që shkjo? Kontraband me dijen. Skandalin në malin e zi në vënd që arkullen rrët 30.000 diplomat të falsifikuara. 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 Jo falsifikuara. Falsifikuara. Falsification. Kontraband me dijen, më pëlqen shumë. Kjo është po, dhe mua shumë. Tani falsifikuara. Falsifikuara. Se ka dhe nga ta që thonë të falsofikuara. E vërtet është. Të falsofikuara. A që ndërëmë gjithmonë pa gjumëti se atë si që jemi. Falsofikuara. Duhet ishte një O. Falso. Po edhe një L tjetër. Jo, jo, ndoshta edhe me L mund tjetë. Falso. Mund mos jetë me L. Falso. Falsofikato. Falsifikuara. Ose falsifikuara, falsofikuara. Tani që të tregojmë që edhe kemi mësuar ndo njërë në shkollë, se mos në marrin këshu. Duhet të falsifikuara. Por, kemi dhe nga ta që thonë të falsofikuara. Po, pra, pra, të falsifikuara. Falsifikuara, ja, kjo. Falsifikuara, të këpudis një me falsi. Ikë se të anëzora falsin. Të pus një falsifikim. Si është duke ndë një? Shive se pa, më me kështë. Jo, për një moment po mendoja, thashe, kapi cepi në tavolinë. Jo, më të dhe në qikë. Po nga gjie. Të dhe në qikë. Nga gjie sa të më kështë. E dim se më ndodhë kjo, se unë këtu ndihem si në shpinë time. Ejo pra. Natëm.
O, mërë zotin ma. Një badanie dhe një jasë të këtë fletë, jam regu. Ty jasë 10 kameraman nuk dalin do të me të ndjekë gjithë që nga mrava. Kameramanët duhet të ecë, jo të më flenë gjumë. Kameramanët, e të mirë, kameramanët. Kameramanët, pra. Jo kameramanët, kameramanët. Hajt mo, juve me këto. Sa herë thras kameramanët, kem kamerarët. Kameramanët mo, kameramanët. Dori, a i tani në shpitë të thotë, jo, kameramanët. Unë kamerarë i them gjithmonë, se di pse. Kameramanin. A mu si e ke? Si të dushti? O, o, lale. Ja, gjithë operator. Të gjithë të shëbëm ishte një kontraband me dijen. E quam dijen, e solëm, e morëm. Zbor dijes. Vazhdojmë ktheu ti pozicionin tënd? Ktheu, ktheu, lutem. Ashtu. Hop. Rej, kujdes. Mbashën një mabedin? Sa qësh kjo që po... Më pas ka dalë zorë të emision. Ure që janë këta mikrofon në sot në... Wow. Doli Luhani! I, e zizana, pa dhe Luhani duke në vitër mikrofon. Opa, mojo, pa mojo, opa. Ari unë pa bërgjë? Në Big Brother, këngëtari zgjedhë Sosa Pansan, do prisni gjithmonë ka di që ka. Se si mu duke tani, mu duke si një personaj që le dhëmë që. Shë mërte, ma, bravo, bravo. E gjithët. Falim derit. U e që ma mikrofonë një ku prapë. Da e ndorë. Po ta. Jo, jo. Po më shket të pas. Jo, e keni marrë, besoj që Luani do jetë opinionist. Kush Luan? Zhego? Luan Zhego, ndoshta. Alo, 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 ty të dëgjoja. Dëgjonja, jo dëgjoja. Dëgjonja, po. Dhe zërin tënë të ngrotë, unë prane do janë. Po se përshë halumë të rritë. A, dëgjuar. Po tani, zgjedh, zgjedh, edhe kjo këngëtari zgjedh suspansë, nuk është zgjedh në ratë pasë, zgjedh është zgjedhje që ti... Po. Zgjith suspansën, do është ta mund tishtë, po prapë këtu nuk bën sen, se thotë do prisni, qëfar zgjithmon ka diqka? Do prisni. Asi herë, Luiz Eli nuk ri pa bërgjë. Kjo ishte deklarata. Do bën një fëmijë të dytë, është mund si, ose një klip. Por, nuk besë që është e vërtet. Që ditë opinionist? Është. E diti? Dë gjotit, unë prande po të më që ti suspansës. Ti qëgu diti? Prande po marrë përsi për të folur për gjitha shëteme të Big Brother. Ti qëgu dija motër. Ngelli dora këtu, mund kalon dhe për... Kjo është titulli fundit, nuk kam më titull në basë ti. Si përfundim është apo sështë? Jo, nuk është. Tani do më thëmë flasim gana juaj, gazetareske, hulumtuese. Unë nuk me ndoj që a i do t'ishte, sepse... Personalisht me ndoj që së mundet që një Big Brother i rritë vazhdoj tjetë në njën në një Big Brother i të vjetër. Dhe së dojshë tjetë do të bëhet krasime me atës e shfar ka bërë Luiz Eli në Big Brother në tile të themin këshu, në krasime gjithë konkurentës që do tjenë. Dhe tani të shojmë në një ekran ku ka reality dhe themi që dhe gjo pak se ju që po veproni këshu, Luizi ka vepruar këshu, nuk mund të bëhet krasimi me lojtarët e rinë me atë fituesin e një sezonit të vjetë. Po në që se vendoset si opinionist, mund tjetë edhe... Ke polur fiksin shokuim. Mund tjetë edhe një loj... Ashtu së dajni, pas ke pas shok në gusht. Mund tjetë edhe një loj marketingu, ta marim nga nga tjetën, që ofse i bëhet opinionist, sepse normalisht që njerëzit në edhim shumë mjerë tashme, që ku do shke Luizi dhe ku do shke Luizi, e ndjekin në mënyrë frenetike. Por, si tha Tomi? Tomi, po. Luizi ka rënd, tha. Ka rënd. Ama, sa do që të bjerë, sërish njerëzit kanë atë letemi, atë delirin, atë obsesionin pas figurës Luizit. A intereson bigut për të patur këtë loj forme marketingu në të kohë që... Një kra tjetër, sepse normalisht e gjithë mbetën në nënhje. Ka një gjë që aji letemi e ka kuptuar të gjithë mënyrën se si funksionon dhe ka funksionuar këto kohë të fundit të pak të në marketimi i emrit ati, sepse aji thot, unë po lë suspans, bën edhe këtë njeri unë që nuk e di për vetën e vetë se qëfar vendimesh ka marra po do të marrin të tjerët për emrin e Luiz Elit. Që këshu aji thot që do prisin ngellet për të parë. Ta ngellet për të parë, një ose është i hapur për ofertën, ose e di që nuk do tjetë, por luan atë rolin me këtë pjesin që unë mund t'jem edhe mund mos jem dhe gjithë njështë që do, që kanë dërmën të futen, do kontaktojnë Luizin njëherë për të marrë dhe një opinion privat, por gjithësësi është e vërdet ajo është... Të namësë të sa gjëra. Gjithësësi është e vërdet ajo është aji do t'jetë sërish një ndër njerëzit
e lakuar dhe njerëzit shikuesit derisa të gjejnë personazhin ku do i flesh shpirtin në një farë mënyrë, do vazhdojnë të bëjnë krahasimet me Luizin dhe nëse do ketë dashuri, do krahasojnë dashurinë e Luizit me Kiarën. Unë mund të shkoj si opinioniste. Vazhdo po ashtu. Shko ti, shko, vazhdo. Vazhdo po ashtu. Bravo. Të presim. Po shko ve ti, është një problem, do më dhe, apo i bit dhe ngellem vetëm, apo mua bet tjetër kjo. Jo. Se bërë një këshu reflektim me zë. Jo, opinioniste, ju të mbyllet brënda. E pra. Po se të lira, jo. Gjise si po, në mëngjes jam e lirë. Në dark. Në dark është e shtre. E vërtet, në dark është e shtre. Në darkë jam, jo, dhe dy ditë, besë se do tjetë sërish dy ditë. Në darkë nuk i përbalojmë dot në atë. Besë se do tjetë sërish dy ditë, që këshu do jenë këto dy ditët që njërëzit do të vazhdojnë, të jenë duke blerë kokoshka, patatina, gjithka tjetë të bjullën. Po, dhe ne muzikantët do ngellim pa punë. Prap juve? Neve pa punë. As i live, as i gjë. Gjithë të shovin Luizin, muzika live, mirë papshim. Mos unë zë, prit, një një për të parë. Sa pas ka ka lukë. Vjetë ne. Po të martave nuk ka gjë. Gjithë punë, të martë shtu. Të martave s'ka gjë, për shumë. Po të martë edhe, po të kishte, zboj. Oke. Po anullu e shtu në atë gjithë neve të shtu në presim. Po. Klabet bosh. Mirë papshim. Po. Ne unë byllëm, ne avun drynin për shkak të asaj të shtu në. Gjirim në shpi pa jetë familjare, pa gjë. Ne ishim shumë prangosur. Se përnë të gafë të fliste njëri, për shumë. Edhe në publicitet të shkonim. Jo, dhe në publicitet, kishte debate tjera paralele që vazhdonin, ishin 4 telefonën. Tani, ja, këtë, kjo është, le themi, inati im me njerëzit, se dëgjoj, ka shumë që thonë nuk pash këta, nuk di këta, po nuk di këta serialin tërk, po e di gjitha personajin, nuk kam parë në njerë këta filmin indian, po e di se si ka përfunduar. Nuk kemi parë në njerë Big Brother, ama në gjithë njerëzit që kanë hyrë, kanë dalë i dim më së mire. Ani kjo është realiteti shqiptarë. Shqiptarët i din gjitha emisionet, në gjitha televizionet dhe din gjdo loj gjë e shëndonë. Po ku qovin Po, se ku t'kam parë, se ku t'kam parë. Po, pritë sa t'kujtojmë. Por, ka një gjë që të gjithë shqiptarët presin që t'i flasë të tjetëri. Se kur do flasën me njëri tjetëri, nuk e di. Po, a i ri, a i ri. Ri, a i ri, ri kjo tjetëri këtu. Ti shifë në shifë. Ha, që do bëjmë? A rasë për të fërë. Jemi në fakt publik shumë i ftohtë. Edhe me artistët jemi publik shumë i ftohtë. Nuk duan t'ja dim farë. Ishte njerë, mbaj mënd një ras, ka qenë shumë i lezeqëm. Me Dafina Zeqir, në një nga lokalet më të njohura të Tiranës. Ajo, kishte ardhur për qef me vete, për të konsumu një gotë atje, për qef me vete. Të gjithë e panë që ishte ajo, dhe asë njëri, në mënyrë absolute, nuk u të shua sigur të bëj një foto me Dafina Zeqir. Ndërkohë, që janë po të njëjtët, që paguajnë atë biletën shumë të shtrenjtë për ta parë në koncert, e shpenzojnë shumë për të parë koncertin. Mirë, në kanë ndryshojmë edhe nga një ranë, ndoshta është edhe më mirë, sepse në fund të ditës ajo ishte për qefin e vetë, jetën e vetë, ishte dalë, pse duhet njerëzit të bezdisin, ndërsa ku shkon për koncertin e saj, ti prandaj paguan edhe... Njerëzit ka një lorë ta kuftojnë që këmë ndryshe këtë gjënë, që privatsia është tjetër gjë. Por shumbull, ja shtetit nuk funksionon kur, nuk ka njëri jetë private, që tullet mes 2000 vetave dhe mos të dojt ja di njëri të bëj një foto. Ja shtetit jetër edhe me të sabotigard me vete, kanë edhe një gjë shqiptarë të një. Se varet edhe nga grupë mosha që ka shonë në vëndin që t'i thua. Grupë mosha të ndryshme. Sepse tani të ngrijet dikush, është edhe ego e një shqiptari, karakteri ti. Tani të shkojt e tavolina dhe të bëj një sesë, përse t'i thot dhe t'i kërkojshëm. Dhe refuzimin shqiptari e ka të të mershëm. Aji nuk do të refuzohet, ose të thot që jo, nuk mund të bëj një foto me ty, sepse kur shkojt e grupi shëshëror që e presin 10 vetat të tjerë dhe të shojnë atë foton, aji do këthet me një përgjigje negative, i refuzuar një farë mënyra. Po, jemi këtë fa, jemi njerës i mendojmë shumë. Edhe duke që nëse kohët ka ndryshuar, nëse dikur personajët, po themi vipat, ishin të paprekshëm edhe njërëzit, kishin atë knajsin edhe qefin e madhë, për të rendur pas tyre, për të për foto, për të folur, sot janë bërë më të prekshëm, në shojnë ku do, në për rjetët sociale pa diskutim njerë, por dhe në për lokale, në për eventet ndryshme, janë gjithandej, kështu që nuk është më kjo... Edhe ata bëjnë gabim më të matë për mendimin tim nëse vazhdojnë bajnë atë qëndrimin e ftot ndaj njerëzve, sepse tashmë ti je i prekshëm, je aty. Edhe stage-et kanë filluar që t'jenë në të njëjtën barazime me pjesën e audiencës. Bërpara ka pasion larkë, e distancuar, gjithka e rrethuar. Dhe sa më largë njërzve që mund t'i dëmtonin. Gjithës e si kalojmë në tek... Dëmëse ne plotësuam fix minutajin me këtë punën.
Po, e vipave. Ato po llogarisje ti sa jemi. Po. Unë nuk po e llogarisja. Po. Unë nuk po e llogarisja. Në fakt, po mirë bërë që. E llogarita, po sigurisht. Po. Sepse, ndosht që, ta themi të vërtetën, ndosht që, ka njerëz që kanë probleme shëndetësore, sëmurën, kanë temperaturës, do mos të periudhë që ta është shumë ftohtë, ka viroza. Njerëz të gjallë jemi. Pse duhet tani që patjetër të stresojmë të ftuarit? Jo, po ti po ti na thej që do dalësh, po pse s'dole po kështu këtë ande? Po s'dole të shkuara, dakord, jemi në kontakt, do dalim në moment tjetër kur të jemi mirë. Ne na intereson që atë bisedën ta bëjmë si njerëz, mos e bëjmë bisedën që shijojmë, edhe ta shijojmë, se ta vëmë gjithë në siklet. Por nuk po prezantojmë të ftuarin që do të kishim ditën sot me dhe është pa qejf, sepse ditën që ajo do të jetë, do themi që çan një ditë atë ditë, por përgjithsesi ishte pa qejf, të shkuara. Të shkuara. Të dërgojmë edhe një zemër. Gjithsesi, ne do të vazhdojmë këtë javë të kemi plot receta, gatime, sugjerime, histori shqiptare që janë... Jemi para vitit të ri, në duen këto. Po, dhe përveç sugjerimeve, ne do të kemi histori... Një marrë me receta. Do mos të djenve shqiptare që janë futur në rrugën e gatimeve, pasiqerisë, recetave të ndryshme. Njësë si që patëm historin e ditës e djeshme me Jonin, i cili po, në fakt ka bërë shumë përshtypje në rjetë, është përfolur, është diskutuar, është komentuar. Për shkak të historisë që kishte, thjesht 20 vjeç edhe kishte atë lloj mendimi dhe atë lloj suksesi në jetën e tij në Paris. Sot ndodh e njëjta gjë, por le të themi që Semi Jella është 23 vjeç, i apasionuar totalisht pas kuzhinës dhe asaj tradicionale shqiptare. Ai jeton në Francë. Si duket Franca, Parisi ka marrë çuna tanë për në kuzhinë. Jo, mua por, më pëlqeu shumë fakti që mu kthye të dy mua jeton në Francë. Po, për të konfirmuar, sepse që më vit turp që jetoj këtu. Sa mirë. Jo. Pra, jo. Jo, jo. Je në kohën e duhur më shpirt. Okej. Okay. Po, tani ja, fillon të rrezë. Asnjëherë s'është bon. Asnjëherë s'është bon, po. Është si vi. Sot do të flasim me Semi Jellën, është djali i apasionuar pas kuzhinës, ai është munduar që edhe pse shumë i ri në moshë, të sjellë receta që i ka gatuar nëna e tij, babai, gjyshet, gjithashtu ose ato recetat që ne i quajmë pastat e enverit, ne si kemi kap fare, tortat e enverosjes periudhës së komunizmit, po ka ngelur tashmë edhe në jargon të prezantuar. Edhe gjithkohës në shtëpi dëgohet, ah, si është kjo si pastat e enverit ose Gjë akullore, është akullore si ato që shiteshin atje në fillim trukës dursi. Ka dhe nga këto, po qa janë këto, e, ato që kemi ngrënë. Ne se qa janë, po. Dhe ka një gjë. Qa pitet me gjizat e, digjon të e shumë. Këto receta, për shumë, a i është vetë 23 vjeç dhe i risjel, i bën në mënyrë të njëjë si që janë gatuar më përpara. Se si ka mundur t'i trashigoj këto receta dhe se cila është rruga që a i ndjek ditë nësotme, do në i tregoj në lidhje me Skype dhe gjithashtu di që ka futur edhe motrën duke gatuar, e shumë e vogël, por ka filluar të hapi petët këtë ande. Do t'a pyesim a e ka bërë dhe baklavan në atje në Paris, në thot në një strategji nëse në Paris bët, ose në Francë bët, baklavaja me kokosht, për shembull. Bët shumë, bët me elegant. Për shembull. Ah, Rolons. Me Rolons. Dhe kemi pas pak në lidhje me Skype. Po e ftuara tjetër? Ajo pastaj e ftuara tjetër. Shumë e veçantë. Shumë e veçantë, do ta kemi edhe atë në lidhje me Skype, se është e pamundur që ta sjellim në studio për shkak se ajo jeton në Ersek, është Adriana Bega Hysenaj, elektriciste. Pas 23 vitesh si elektriciste, ajo tashmë ka hequr dorë nga profesioni i saj shumë i vështirë, prej shumë vitesh ajo është munduar që të lidhi ose të lidhi telat. Si, po, telat si deda në shtyllë, se ashtu është konceptuar më përpara. Alo, deda, telat e zemrës ti mi ke pre, apo është kështë tjetër? Është tjetër, është tjetër, është tjetër, është serial atë. Dhe sot Adrian në tregon se sa punë vështirë dhe të këtë qënë dhe jetë vështirë për të që në malit me dëborë në një teren të vështirë të shkoj dhe të zgjidhi telekomunikacionin edhe mënyrën se si njërës dhe të flasin dhe për të njoftuar ndoshta, për të lajmëruar njërës që kanë qënë të smurë ose për të dhënë një lajmërim për një rast, për një situatë. Në vendet të tila, ne në Tiranë kemi probleme her pasere, që na blokojë telefoni ose s'ka valë, jo më në periferi, a ishë më tepër në Ersek, që kjo është periuda që ka dëbor gjatë gjithë kohës dhe kush e di kur shkrim, por sot e në thotë se sa e vështirë është për një grua, si ajo, me familje, që të shkojë në përmale dhe të ndimojë njerëzit e tjerë për të zhbllokuar këto tela dhe për të bërë rolin e një elektriciste. Por pas 23 vitesh ajo ka hequr dorë, sepse do të na i thotë ditën e sotme.
pastaj. Unë jam këtu duke u goditur se çfarë është përmend ushqimi. Sot kemi një insert të cilën ta shohim pas pak të një marrëdhënie nën e bi, të cilat kanë zgjedhur që për periudhën e festave të dalin dhe të realizojnë receta të ndryshme, sugjerime shumë të thjeshta se çfarë mund të bëjnë anvisat në shtëpi për gjatë festave të për gjatë Krishtlindjes dhe vitit të ri, në ndryshimin të viteve, por edhe gjatë periudhave të tjera kur ne ndoshta duam që ta kemi një drek ose një dark ndryshe, ato japi sugjerime shumë të thjeshta, bazike, por shumë të bukra, shumë të shishme. Enkelida bashkë me Sarën, sot na tregojnë disa sugjerime dhe na tregojnë dhe raportin me njëra tjetën dhe përse zgjodhën ato që të dalin me video në rrjetet sociale. Enkelida për të parë një jetë ndodhë që të bëj video edhe t'i hedhin në rrjetet sociale, sepse si një mamë, si mama tona që ati thua tani do të xhirohesh, por që artikulimi i tyre dhe marrëdhënia që kanë ndërtuar në video është vërtet shumë interesante për t'u parë dhe për t'u dëgjuar. Ne ta kemi mundësinë që do t'i kemi sot në emision. Sot domethënë vetëm gatim, më së shumti, edhe nuk e di si do durojmë ne. Po, edhe si do bëjmë? Edhe ta mendosh që ne i prezantojmë, nuk na sjellin asgjë këtu. Po çfarë them? Po na sjellin ti. Prapë dorë të krenarit jemi neve. Po, edhe krenari, na krenari duhet të jetë. Krenari asgjë s'na solli krenarin. Çfarë do gatuaj sot krenari? Krenari jo, se di krenarin. Po se di ka me vërtet ky rej. Se di ka me vërtet sot. Po ti bora di, se kur se di rej, nuk e di. Jo. Po ky ka prishur marrëdhënie me Kinën, që kështu. Nuk flasin me Jandar. Po, është vërtet. Po ky bën këtë gjën që po ç'është një është krenari, ç'është një horoskop. As të se di. Tu se kam pyet. Salmoni. Ua, si s'më vjen turp mua dhe ja dëreqen. Salmoni. Po jo, ai mund të jetë edhe Dashi. Demi. Tava. Tava. Gaforia. Edhe Gaforia mund të jetë. Un them ndjekim horoskopin. Bëm dhe ne. Me që do ti. Marrim dozën tonë të parashikimit për ditën e sotme. Me që do ti. Ë? Po. Edhe rikthehemi pas pak. Mezi po pres Dashin. Dashi, mund të jeni duke planifikuar një fest në darkë ose duke u argëtuar. Sot duhet të jetë një moment i shkëlqyer për të qenë krijues. Çdo gjë që bëni do funksionojë në favorin tuaj. Sa më krijues të jeni, aq më të përmbushur do të ndiheni. Demi, aftësia juaj për të lodhur dhe për të përfshirë me të tjerët ju siguron shumë mundësi. Mund të kaloni shumë kohë sot duke planifikuar aventurat e një farë lloji. Në fakt, çdo gjë që ju nxjerr jashtë nga shtëpia duket se ju sjell një farë zgjerimi intelektual emocionues. Binjakët, do jeni plot energji sot. Në qoftë se mund të shfrytëzoni këtë energji, do arrini shumë. Dielli do ndriçojë fort këtë ditë dikë dhe kurioziteti juaj ju çon në drejtime të ndryshme. Asnjëherë nuk qëndroni dot në një vend për një kohë të gjatë dhe do zbuloni se do të lini një impakt të fuqishëm sot. Gaforia, kjo do jetë një ditë e shkëlqyer që do i sjellë sukses projekteve tuaja. Mund të jeni në një fazë tranzicioni kur njërit projekt duket se po i vjen fundi dhe një tjetër është duke pritur që të nis. Mund të ndjeni mjaft entuziazëm pasi jeni në mes të një fillimi dhe një fundi. Luani, një rishikim i kujdesshëm i financave tuaja mund t'ju shtyjë që të ndiqni rrugë të reja. Njëra prej metodave më frytëdhënëse dhe më produktive për arritjet do jetë që të nxjerrni në pa disa detaje të punës suaj. Me para dhe investime në mendje, mund vendosni që të gjeni mënyra alternative për të sjellë sa më shumë të ardhurat. Virgjëresha, idet dhe konceptet mund të diskutohen rreth jush ndërkohë që përpiqeni që të arrini diçka me vlerë. Kjo duket ditë shumë e mirë për të bashkëpunuar, kështu që mund të vendosni që të mblidhni shokët ose bashkëpunëtorët tuaj së bashku për një projekt të përbashkët. Peshorja, sot mund ta gjeni veten duke u marrë me temat të cilat ju intrigojnë më së shumti. Çështja që përfshin institucionet e mëdha do tërheqin kuriozitetin tuaj natyral. Është momenti ideal për të bërë kërkime mbi këto institucione të mëdha. Gjithashtu, mund të gjeni shumë motivim për të ndihmuar një të afërm tuaj. Akrepi, për fatin tuaj të mirë, aftësia juaj për të mbledhur shifra dhe fakte do të jetë e nevojshme. Kjo do të jetë një periudhë mjaft produktive. Lodhja që do kaloni doja vlej pasi në fund do shihni rezultate të mëdha. Mund të jeni duke punuar mbi një projekt i cili ka një afat të shkurtër që ju ka lodhur si kurrë më parë. Shigjetari,
është e rëndësishme tani që të planifikoni diçka që do të ketë peshë dhe në të ardhmen. Përkushtojeni gjithçkaje me gjithë shpirt dhe do dilni fitimtar. Mund të tërhiqni pas vetes pjesëtarët e familjes ose njerëz me të cilët ndani shtëpinë për t'u marrë me një projekt. Britsjapi. Mund të doni të përgatisni veten për një projekt të madh kërkimor sot. Aftësitë tuaja analitike do jenë të mprehta dhe do ndjeni vendosmëri. Në të gjitha rastet do e komunikoni mesazhin tuaj me autoritet dhe me ambicie. Ky zell i madh do e shpreh veten kur të dërgoni raporte të shkruara, prezantime, madje edhe mesazhe të gjata. Ujori. Për aq kohë sa jeni të sinqertë dhe të vëmendshëm, mund të zbuloni se jeni të aftë të bëni shumë gjatë bisedave tuaja. Me pak vëmendje, mund të jeni të aftë të gjeni mënyrën e duhur për të realizuar planet tuaja. Sot është një ditë e shkëlqyer për të lidhur me partnerin tuaj dhe për të bërë disa plane afatgjata. Peshqit. Në përgjithësi është ditë shumë e mirë për të përveshur mëngët edhe për të punuar. Ky do të jetë një moment i shkëlqyer për ju për të përfunduar shumë gjëra në punë. Ndjesitë tuaja mund të rriten. Motivimi juaj do jetë ai që do ju shtyjë që të përfundoni listën e gjërave për të bërë. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Si grup rock, i përngjason shumë kitarës të tubi. Që në të të mëgjesit. Kam thënë unë jo, këta lartë e dini që okej se tu aktivitetit fillon nga dreka, bazdite, darka, okej më shumë. E kemi përmbysur. Që në mëgjesit fillon ullërima me të qeshra, ullërima të qeshra. Në nuk kemi shumë ullërima të qeshra. Kotëm kotë. Kotëm kotë. Jo, që e mine? Kemi vetë ma të aaa. Dragon Ball! Kemi vetëm Dragon Ball i rej. Po, nostalgji. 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 E me shenë se të jemi të nostalgjia, është një djalë 23 vjeç, është një nga ta talentet shqiptarë që edhe pse jeton në Franca, i vazhdojnë që të gatuaj recetat tradicionale shqiptare, e po të gatuash në Francë. Tradicionale shqiptare. Dhe shumë i veçanë, sepse gatuan ato biskotat e... Kose në virit. E që motit. Ato tortat e që motit. Ta një ta mendosha 23 vjetës nuk e ka kap fare atë ko. A se ka ide. Por nga që ne semi jela që tjetë ka i shumë ja pasionuar pas guzhinës, pas kushinës tradicionale shqiptare dhe të marri gatimet le temi të peshkopis nga peshkopaja e dibra dhe ti qoj deri në Francë për t'i gatuar. Ne kemi lidhe me Skype, sepse i kemi bërë dis të gjithë pasisqerve guzhinjere për t'arë në studio, sepse nga ka shkuar goja lëngë. Mirë më gjithë, Semi. Mirë më gjithë, Semi. Mirë më gjithë, Semi. Kënajsi, kënajsi që t'kemi. E, po, që shmo kjo, 23 vjeqë dhe gatuan receta tradicionale në Francë. Tradicionale shqiptare që asë nuk i di fare se si kanë qënë, apo... Por, si të vremë, jo përgjëzaj për emisionin, për jeni shumë energjin të në fanë, që jam gjithë, edhe për herët. Kemi diçka, shiko, të mos... Semi vetëm një sekundë, që të mos bëjmë këtë, si kur ne po të kuftojmë që se qëfar ti po thua. Kemi farë pak një problem shumë të vogël, tek ato që ti po thua, por unë doja që të ndjekim disa video të recetave të vjetra që Semi Jela gatuan dhe i hetë në rjetët sociale, disa nga të materialet që aji, le themi, ka zgjedhur që ti pregatisi, ti hedhë dhe të komentohen gjithashtu, dhe më pas do të kthehemi për bisedën në studio. Ta e njërës, sot kemi bërë shëqërparën tradicionale dibrane, dëse e dini kresë shëqërparja e dibës është shëqërparja më e mërë e treva shqiptare, kërë të shërëfni se si bëhot. Si fillim kemi përdorë 1 kile muel, dhe më thonë dhe ashefni mushet të mësëja dhe i në gjimë, që ma shumë. Ane kemi përdorë 20 vojë. Sot kemi përgatit kole. Kolja është një amërsin tradicionale dibrane, kur vjen nusja për herë të parë në shpojnë e burit. Dhe më thonë, kur martohet, ditën e nesëmër, masë martohet nusja, do të me përgatit këtë loj amërsinën në mënyrë që
fjala si kur thonë ndibër të mledhet nusja me thonë për drek, kemi bo petat si mas sërcetës mami që janë dërën për kë masën që këmë bo unë. Dalojmë brumin të vijë për një orë, ma mrapa brumin e kemi gati, si që pat. Në... dhe fillojmë di i pjekim normalit, dhe vëmë fterë në vëjt, dalojmë të nëzajt vëjtit, dhe i shëmë. Në petlave dhe i shëmë. Dhe njërës, sot këmë bo ushqimin tim preferum, petla pe korqe, prej kërë këmë bërë për herë të parë, du të hapë për ditë këtë loj ushqimi. Monitor shkjo, ditë për ditë me pas me hunger e hapë, nuk thomë jo. And, bravo ti në korqarve si ju ka shku menja me bo këtë loj recetët. Dhe njërës, mëram për darkë kemi bo këtë qumështorën e qumë zonën tonë, nuk e di si e qumë ju, nëse ka vese jashtë. Dhe shëmë këtë masën si përgatitëm, dhe fësim forë për 25 minuta me 200 grad, në rezultati është ki, ishallahu ka pëlqet, ne dhe presim dhe hame në boftë mërë. Nëse e provoni në ju, sot kemi përgatit prapë të gurabijat 5 lekshë, fëmirie, e shtofë mamra për gurabijat, dhe i morim një nga një, e ne dhe i vem njerë ka jo si përgatitëm, se visi ta qyri ato vënese. A ne dhe i lejmë mamra për të shtofën prapë për 20 minuta, ishallahu ka pëlqet kjo video, mos haroni të shpëndani e të bëni tag personin që jetë. Po, shumë i dresa. Ua, more, Simi. O, Simi, nuk e di, do me thëmë. Zdo gjë aty që pash në këto video, janë ushime që unë i kam shumë preferuara. Po, këto gjëndrat këtu. Ne jemi të... jemi duke u gëlltitur gjithë kohës. Simi, kushti ka mësuar recetat e Bjetra? Se ti as nuk ke jetuar në atë kohë që ti dish, apo shijet se si kanë qënë? Tani, për shumë, këto grabijat 5 lekshë, këto normal në YouTube. Nuk ose i kemi përgatit shumë në familje dhe më thamë, ma shumë i bleshin, sa edhe lirë ishin. Po, 5 lekshe, po. Po si ka njësur pasion njët për të gatuar, nga? Ka një pasion njën, unë e kam njësë që 12 vjeqë. 12? 12, po, 12 vjeqë. Njërë si vjellim edhe mami edhe gjyshja, kretë gatuoni në shpi, po edhe babi është kuzhinjer dhe më thamë. Edhe këtë dhe më thaj, jem po kretë, ka marrë kretë nga pak. Babi jëtë ka shënë guzhinjerë që shumë herët, ka shënë guzhinjerë që gatuante në restorante, apo në këto se bebet, dasmat, që bëshin? Po, në dasmat, dhe më thonë, edhe kur në... kur vdisin njerëzit, në qëto gjatë, bukë vakije, po. Dhe a ka qenë ai që të ka mësuar ty se si të bëjnë këto, se në këto raste të paktën janë tipike receta gatime shqiptare që bëhen, shumë tradicionale. Po, unë, si që më thonë dhe më para, unë gjithmonë merë të babi në vetë. I dhe më thonë i bonim bashkë shumë i cajtë, pëse kam qenë i vogël, po prapë e kisha dëshirë në modhe në shku edhe me i në dy mua, dhe pëse i normalisht dasmat të është të gatush që në orën 12 natës që tjetë, dhe më thonë, nga ditë shumica gjanave. Po, dhe në këtë mënyrë fillove që ti përvecoj edhe recetat. Shohim që nuk ka bërë vetëm receta Dibrane, po si që padet e video tani, ke bërë dhe petullat fshira korqe, po petullat e fshira të korqës, apo po prapë dhe ato në familjen tënde i ke mësuar? Edhe këto në YouTube normalisht e ka mësuar, nuk e kisha përvuas njerë. Po, dhe më thonë, kërë provova, ishte... I godite që herën e parë që i provove? Po, këshumë thonë të një, këshumë thonë... Kushtë i provonë recetat i parë? Dhe sotë e mirë i kam bo. Kushtë i provonë recetat i parë në shpi? Të një kritikus i maj madhë është vlaj. Vlaj vogël është 19 vjeqë, po i vogël një bjerë. Po, po. Aja është, nuk e di, gjithë të gjonë e me gjonë maj mira më botë, prapë dhe e gjonë një gjonë, dhe thotë jo, nuk banë. Ja gjenë diqka, ha? Jo, a... Po vlaj vogël gatuan? Gatuan vlaj vogël, apo thjesht është degustus? Një vezë dhe banë. Një vezë. Që nga shoku imaj. Por, është kretë ndryshën me motrën tënde, apo ja?
Po, motra është tjetër nivel, do të thonë. Motra është 15 vjeç, edhe ka qenë me pa kur gatuj në recetë, rikë koka, do të thonë. Çdo video që e bëj, rrin, shef, edhe mundot ta bëj edhe vetë pasaj. Mm-hmm, edhe gatuani bashkë. Unë do doja të ndalesha pak tek përditshmëria jote tashmë në Francë. Si është përditshmëria jote atje, me çfarë merret Semi? Tani për momentin unë jam pa letra, nuk kam dokumentat akoma. Kështu që kur kemi punë nxehtë, mund ta themi, kështu që punojmë jashtë ligjit. Po. Okej. Pastaj kemi normalisht me videot e TikTok-ut, se marrin kohën e këto, duhen për shembull 4 orë i duhen edhe videot në TikTok, modifikimi e gjona të këta. Në palestrë normal, shkojnë në palestrë, se me gjithë ato gatimet duhet edhe pak palestrë. Po kur i larguar nga Dibra? Po. Jo, do pyesja, ke ikur si emigrant? Jo me studime apo? Po, si emigrant, po. Jo, emigrant, më thonë marrova gjimnazin, masi mosha 18 vjeç, shkova për 3 muaj në Itali si fillim turist, e pastaj vendosëm kret familjarisht me ardhën në Francë. Edhe vllai i madh ka qenë këtu, domethënë, është akoma. Po si e keni bërë? Si e keni dashur të shkoni dhe të kaloni edhe këtë kalvar që tani derisa të bëjmë dokumenta ne dimë të procedurën se sa shqiptarët e kanë mund më vete këtë pjesë jetese. Si e keni përballuar ju familjarisht? Tani, thysh mirë, jo, se 5 vite ka që kemi hik për Shqipërisë, normalisht nga ka morë molli, dhe nuk ka si veni jo, të më thënë dijet ajo. Po, këshu janë këto procedurat, për shembull halla ime i ka morë mas 8 vitesh, vla ime i ka morë mas 12 vitesh. 12 vitesh, wow. Po. Për që ne ishë Allah s'kemi fatë në këtine, ishë Allah i mojmë ma parës. Po, si me ndonë që ta gjesh veten në Francë? Me ndonë ta gjesh veten në një profesion tjetër që së shgatimi, apo do që të profilizohesh në gatim edhe në punët e tua që do kesh atje, në të ardhmen? Po, normal me gatimin. Me kismet pres të marrë letrat njerë dhe postaj si kam dëshirë me hapë një shgatime në një restorant ose në gjotë. Që di, në gjotë vogën. Jam kurios, a ke kërkesa për që mund base nga shqiptarë që mund t'jenë në Francë, duke parë në base dhe video të tuat që kënë TikTok, mund t'kesh kërkesa nga ta për që mund përgatimet të ndryshme? Po, ka plot, po shumisa janë edhe largë edhe nuk e di si mi postat e gjonat nuk e di këto, po këto si janë mërëna për mërëna qytetit, po, normalisht po. Po, si funksionon, dhe ti përgatit recetat vetëm për t'i hedhur në rritë sociale, apo janë recetat që mund të t'i porosisin, apo janë recetat gatimi për ditë që më familje, se t'gatuash ditë për ditë nga ishë recetat sa bënd ti? Ditë për ditë. Gjithë recetat si shihni dhe më thonë në TikTok, janë gjithat që gatujmë ditë për ditë për familje. Ditë për ditë do me thënë juve hani vetëm këto gjëra, brumra? Po ti duhet flesh në palestër pastaj. O, Semi, po ti pas i familjen perfekte. Qëqyrë jam tip që nuk shëndoshëm shumë, dhe më thënë. Semi, dakord, po... Kam gjithë 75 kilë dhe s'kam lujtë ma. Pas ke fituar imunitet nga brumi, dhe me thënë. Videot e tuar në përgjithsi i ke me këtë shprejen tahej o njerëz. Qëfar do të thotë kjo? Në më thënë tani o njerëz, dhe... Qëfar? Tani o njerës, po tani o njerës, dhe të më thonë, po vetëm se e thonë në D-Branche, dhe më thonë, për e vidin e parë që postova, e parë që fillon njerëzit të e përgjy, edhe thash, okej, këtë dhe imaj këtë shpreje, si përshëndetje, dhe më thonë, edhe kanë gjelë. Qërë shpreje tjetër dialektore mund keni ju në brënda për brënda familjes, se shpreje Dibrane janë shumë të bukura, shumë të goditura në fakt, edhe shumë prej nesh nuk i kuptojnë, po në thua një dy shpreje dialektore që ju mund të keni komunikimin të uajt për ditë që në base në shpi? Po, për ditë që në normë pak, se ka shumë fakt. Po, po një dy që mund t'jenë shumë të goditura. Jo, se kështu po fletë normalit, dhe më të pas zërgon dhe pa akcent, po. Kur të thonë ato të shpisë për shumë të lumshin duar, që atë mire ke bërë këtë ushimin, qëfar shpreje është përdorim, po themi? E pas ke qaja, po në të lumshin ato të durë.
Lëshma të durë, mirë, nuk pas në një diferencë, se po prisim në një këshu. Po të më thonë pak e shumë e njëta, po... Më mirë se edhe ti po i përzgjith pak fjallë të anjë për në i thënë. Po. E, po pra. Kurse vlaj, si që tash, vlaj si është 19 vjeç, a i dhe më thonë, dhe në fillim të thotë për shumë sa është e mirë, pas të ku në gopët, e gjenë për herë një gjokë shumë. Shiko, Semi, kur kam parun këtë videon, jam tromaksur, me kuptim në plot fjallës, a i që sfingjer dhe mu duke vërtet si kur sa ishe duke larë atë drasën që gatuan, dhe kafshovi direkt atë sfingjerin që në fakt... Po, kjo video... Ha, ishte ëmbëlsirë. Kjo ka bërë bujtë, më thërë. Po, ëmbëlsirë. Keki ishte normalisht. Po, dhe më thërë, kjo ishte hera e dytë që e bëjë, për prapë njerëzit e kanë dëshirë me pasa herë gatuj, kështu që ndoshtë të e bëjë prapë. Po, e pati atë impaktin e parë që çfarë duke bërë, si e bërë e këtë, u duke ta mamë si kur ishte sfingjerë me shkumë? Po, po, fillim njerëzit e nuk e shepshin video në telefon e fillon të komentu negativisht. Thoshin njërë ka fëmije dhe e vërtet, thosh normalisht. Po, pastaj kur e pan deri në fund se ishte keke, kështu në kam përgëzu dhe më thonë, se ishte diçka e çuditshme. Po, e vërtet. Tani, nuk në the pjesën, e këtu shikojmë një variant baklavajem, duke që ishte, me shfar, do më si arin që të përbaloni ju jetesën kur prisni që të bënë me dokumenta. Detyrojni të bënë edhe pun të tjera ndërko, sepse të rish në shpi dhe të gatuash ëmbëlsira ose receta, nuk besoj se është kjo mënyrë dhe gjeti për të... Apo të mërë shpetë me videot e TikTok-ut. Për të jetuar, përbaluar jetesën aty. Tani për ne këtu në Francë dhe e thëmë dhe këto, së hajtë nuk ka problem, këtu TikTok-u në Francë paguhet mirë, dhe më thëmë. Ah, okej. Okej. Po shumë? A, e kam edhe punë këto? Aha. Po, po. E kam punë edhe këto, kështu që normalisht edhe mami punon. Po? Punon si pastruse normale. Ka 2-3 shtëpije francezë që shkojnë çdo javë. Edhe normal edhe unë kër ka punë zesë, punoj, vlaj, kretë dhe më thamë, punoj. Dhe në qëfar punë është ti të pak të në ke menduar që të punosh deri në momentin që të jesh reatuar me jetën të ndë? Po për mu s'ka... S'ka patur në cikë. Që punë të ke, nuk është i zgjedhë punë, dhe më thamë. Po është kjo një mënyrë e vështirje të e se latë shtëpin tuaj, vëndin tuaj në një kuptim për të shkuar në një vënd më të mirë, por atë ty përbalësh me këtëlloj vështirësie dheri në momentin e një stabiliteti? Është normal, është shumë vështirë. Kërë ishim në vëthën Shqipëri, nuk e dinim se si ishim tamam punë të këtu. Po prapë se prapë nuk mund të qajemi se shteti francese më thonë është nuk të lenë me vujtë për asë një gjokë. 3-4 herë një javë ke dhe më thonë ushqime si mund t'japin ndima dhe më thonë, si mund t'a qujem. Po, ndima që... Më faqë, juve ku jetoni aktualisht? Jeni në kujdes të shtetit, jetoni në një kamp, apo ju kanë siguruar një shtëpi? Po, dhe më thonë me këto kampët e këto kemi marru punë, se një vit majnë në këto kampin, pas taj o i more letrat për një vit, o nuk i merë, dhe më thonë, dhe presisht 5 vite, që këtë presim edhe ne për momentin, 5 vite dhe pas taj mund të bëjmë prap një kërkes të dytë. Të dytë, e qartë. E tretin për parashur, po për momentin jemi në apartament, se kemi disa asistente, kështu që është edhe si... Si mund t'a qurja është... Edhe në formë shpërblimit duket nga kontributi që bëni ju... Si tip shoqate, po si tip shoqate në duket se janë, edhe ndimojnë, dhe më thënë, familjet të ujapin apartamentet e vetë, po janë të rallë, dhe më thënë, një kretë, se nuk bunë mi përbalon gjithë. E kuptoj, e qa. Po, vështirësia më e madhe të pjesa të qëndrimin që keni pasur në kampra, në fillimin tuaj, kush mund këtë qenë vështirësia më e madhe në këndvështrimin tuaj si familja? Po, normalisht, njërë si fillimi ishte gjuha, pas taj stresi atë dëmojmë letra taj jo. Edhe unë kisha atë vështirësin time që nuk më pranonin në shkollë.
Normalisht dosha të regjistrohem në shkollë kuzhine, po nuk më pranonin se isha mbi 18 vjeç. Po. E qartë. Po, personi që në familjen tuaj e ka përjetuar më shumë ti pjesën e largimit nga Shqipëria, kush është? Vllai, vllai 19 vjeç. Po, se ka qenë për shkak të shoqërisë që kishte krijuar. Po, shoqëria na akoma dhe më thonë kësaj dite me zor pret të marr letrat, e thonë të hik direkt në Presmo, të shkoje të rrini muaj dhe vi prapë. Aha. Sa të çmallet pak më shokët. Po mirë, shumë vështirë duket edhe për shkak të moshës. Tani të dalim tek pjesa jone preferuar, tek ajo baklavaja, e bëni tradicionale ju aty, si qysh tek. Ajo është ne ndipër e qujmë kolla, ëh? Ç'a? Koll. Ah, ajo video që pam ne kolla. Po. Po duket si me petë të palosura. Po, po. Po, është, domethënë, e dini atë byreku si... Si role. Si, po, si role. Si role, po. Rethaniki, themi ne. Po. Aha. Ete, ne këtë e qymë kohë, dhe më thonë, kjo është traditë e Dibrës. Dhe më thonë, kur martohet nusja, po vjen në derën e burit, dhe më thonë, ditën e parë. Po. Nesri, dhe më thonë, duhet të përgatis këtë kohën. Nuk e di, është traditë, dhe më thonë, këshu edhe fut edhe një lek, një monedë. E qarë. Kujti racisa. Po kolla si ke mësuar ti traditën. Nusja kur zgjohet të nesërmen në mëngjes duhet të bëj kollën. Po. Nusja do fleme me rak. Do ndali kolla që në ditën e parë. A do ma pëlqen kollën këta apo jo se më zorën nga shtëpia fishek? Jo, dhe kjo bëhet si punë baklavas që bëjmë ne me arra. Po mund të mushim edhe me arra, po unë këtë që e patë kam. Si është tradicionalja? Është pa arra. Qa për bërë si shka? Parë është, të cenalja fix. Parë është. Po qa për bërë si shka? Me me shërbet. Për bërë si t'jam fix, si për bërë si për baklava, dhe më thamë, brumi zjeti njët edhe shërbeti... E qarë. Po tani, të njëtën bën ju tani për Krishtlindje ose për vitin e ri? Ja, ne më shumë përgatisim baklava, ose shqeparën e Dibrës. A, jo shqeparja e Dibrës. I ku glënë ka tjetër. Ajo të në djetë. Nga njërë përme dhe tre tepsia, se si e kush ka ato të veta. Dhe më fanon baklave, në ishe qërë pare, në tjetër ishe në të lije. Ua, ua, në ishe në të lije. Kure vepër. A pim pakuj më mirë. Familja perfekte. Ani, që fa nga të regonë tani gjithë të gjëra, gjithë të detaje? O, zdoti ma. Kalo një plan të nga rej, sa të pim pakuj, o zela. Jo, pije, vazhdo të jenë në regu. Jo, ashtu jemi gjithë. Më ngeli shëqerparja këtu. Të shikosht pasaj gjitha video që Semi hetë në TikTok edhe në Instagram, foto, video që a i realizon me këto gatimet janë teje të nduse. Gatimet tradicionale të shikosht nga ideal i ri, janë pasaj tjetër. Jo, vetëm tradicionale, po dhe ato ishën shumë të veçanta. Ajo që lanë që pastron, edhe vazoja me lule. Po ajo vazoja... Vazhdo lirëshëm. Ja, edhe njëri që gatuan, i këm shkom goja lëngë nga gatimet e vetë. Ose mi, më trego pak për atë mbëlsirën që ishte në formë vazoje me lule. Me dhe. Pa. Po, ato dhe më thonë... Sa jo nga trembi një moment, më dukë si kur kape vazo në hëngre, o po dhe. Qëfar ishte? Edhe jo, dhe më thonë, ndoli në Instagram, dhe më thonë, ditë s'kisha në plan me posto video hi që për toje e këshu, ndoli kjo dhe thash, okej, hajtë dhe bëjë si ishte dhe shpet. Po nuk ndoli dhe aqë shpet. Aja momenti kur duhet ta hike qërolatën nga gota e këshu, katastrofë dhe më thonë. Dështë me përsërit prapë, hajtë më. E në fundë ndoli u njërës dhe u pëlqeti. Po, ka njërës për shembull që e kam parë recetën të ty e kam bërë në shpi, një ndërtaja me dhe unë. E ke bërë ti bërë, ja, se mi e di sepse i kam bërë edhe tagu pastaj, dhe ka dalë, le temi Semi shumë ka dalë të pak të në pamje, identik si ajo që ka realizuar Semi, dhe shia ishte fantastike. Shumë kolaj mund të bëshe në shpi, shumë lërë. Rej, bëjë nesër dhe nesër. Do të bëjë nesër, pa. Okej, unë, që është në, okej, mund të bëjë këtë gjë nesër, do të bëjmë tag, nëse unë e bëjë këtë gjë, nëse do kemë bëjë. Jo, do të bëjë rej. Do të bëjë unë, pa. Sa të shkoj rej në shpi direkt. Pa.
Shketi, se pres, po pres. Bëj kolbes. Po pa tako do e bëj unë dhe mund ta prezantosh seriozitetin tënde. Ua, jo, si marrën me idetë të tjera, jo, jo. Si marrën. Gjithsesi i ka nga këto receta që mund t'i ndiqni, mund t'i shikoni te Semi dhe t'i realizoni në shtëpi sepse ai duket sikur i bën më të thjeshta. Ja nga këto video që njerëzit i kanë shumë qejf, janë shumë të shkurtra dhe ti ke mundësi që ta shohësh dhe ti bësh në kushtet e shtëpisë. Se ndryshe nga këto që ti zgjedh kilometra të tjerë. Po kjo si është? Kjo si është bërë kjo, Semi? Me çfarë është lyer ajo pjesa e drasës? Sot, unë nuk e shikoj dot atë. Semi, me çfarë është lyer drasa që ngjan aq si shkum? Pjesa e drasës me të bardhën e vezës, se ktheva në shkum edhe pak shoqer normalisht. Wow. Po, okay. Po ndërkohë ajo sfungjerit çfarë ka? Kek? Po, kek. Po jeshilja? Kek edhe ngjyrus normalisht. Kek edhe pjesa e jeshiljes. Po, po. Vesh me ngjyrus. Është ato kolorantët për këto ëmbëlsirat. Po ndërkohë kur e shikon me vëmendje ajo duket sikur është fiks si sfungjeri enve. Duket sikur është ajo e ashpra. Bravo dhe të krijon një përshtypje ajo kur ai e ka fshon atë, unë akoma si e ke realizuar atë që të duket në atë lloj forme. Po normalisht atë mos e pritja se prisja të dalë ashtu, po surprizove me veten. Dhe është pjesa poshtë, më thëmë, kërë e këthen në pëndi Spanjën poshtë, e hegat letrën e pjekës. Po dhe ngele në ato, dhe ngele në ato. Edhe e ke bërë me jeshil. Po, po. Shumë interesante. Interesante, po unë të vazhdoj dhe jemë këshu sa e shkuat video. Shumë. më duket shumë e pamundur dhe duket shumë reale, duket shumë e vërtet. Edhe ajo vaza me dhe duket vërtet shumë e vërtet. Po, po, po. Por që ajo lloj biskotës që mos e bëjmë reklam, është fiks për atë punë. Po. U morë vesh se kush është biskota. Semi, je fantastik. Semi, faleminderit shumë. Sa pa që më bërë që këto që nga bërë e zotë e jemi akoma këshu me bajame, duke u gëtitur për gjitha recetat e tua. Kur të vishë në Shqipëri, duam një tepsi me shëqer pare. Sa të desha të athe. Dy tepsi. Dy tepsi. Dy tepsi. Vëtëm kërkoni, vëtëm kërkoni. Semi shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe i shalat mërë një letra sa më shpejt. Inshallah, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Gëzuar festat e fundit vitit. Gëzuar pastaj para. Ju uroj edhe gëzuar festat e fundit vitit, ju dhe gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Dhe jeni fantastik, domethënë. Urime. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë mirë, pafshim, ishte kënaqësi. Mirupafshim, mirupafshim. Këta çuna kaq të rinj, kaq të talentuar, kaq të përkushtuar. Ka një që janë shumë sjellshëm, janë kështu solar, do ku flasin. Janë vërtet për të duar trokitur dhe i kemi jashtë, ka nikur disa për të tyre kanë qenë. Dhe në këtë moshë ka të bëvë me gjithë të sakrifica. Po, dhe ka pranuar që të bëhet pale sakrificës së prindërve, sepse nëse prindërit kanë thënë që po e bëjnë për ju këtë sakrificë, një të gjë bëjnë edhe fëmijë, sakrificën e ndërsjellët, anasjellët me dhe e tregon në mbi të gjitha e tregon sakrificën pa tentuar në asnjë moment të bëj viktimën e sakrificës që ka zgjedhur. Absolutisht. Madje ai thotë jam 23 vjeç dhe pranoj të bëj çdo lloj pune në të zezë për të mbijetuar edhe derisa ne të marrim dokumentat, edhe për të bërë këtë pjesën tjetër të pasionit që ai ka, që do doj shumë ta kthej në profesion, por atje sistemi funksionon ndryshe që të futesh. Mirë, megjithatë në moment që kur të marri letrat ndoshta gjërat do të ndryshojnë. Ndoshta mund të hapen një restorant të vogël shqiptar me këto gatimet, se shqiptarët e gjithandej. Shqiptarët nami. Do dyndeshin, është e sigurt. Po, do na bëj mesazh tani, se faleminderit për idem. Po me kismet. Dhe tani, pak më vonë, domethënë, pas publicitetit do të kemi atë e cila ka kaluar një jetë vërtet shumë të vështirë, duke zgjidhur që njerëzit të komunikojnë dhe të jenë totalisht të qetë për të marrë një lajm apo një informacion. Pas pak do të kemi një elektriciste. Mirëmëngjes, ju kthehem sërish në studio. Jemi. Isha duke u ulur, po, ja dhe unë po rregulloj. Isha duke u ulur. Jemi duke u rregulluar gjithkohë, që të jemi korrekt paktën për ata që na
që na shohin, që do të na shohin te kjo pjesë e emisionit. Tani do të kemi një lidhje me Skype me një grua, nga ato gratë forta, nga ato gratë që merr përsipër që të bëhet të marrë këtë emërtimin e vetmja grua në Shqipëri si elektriciste. Të punojë prej shumë vitesh, pak 23 vite edhe gjenin time që ka punuar si elektriciste, në marrë të shtyllave për të zhbllokuar ato rrjetat, ato telat, ato bllokimet që ka për të ndodhur komunikimi mes njerëzve. Se përse Adriana Bega ka zgjedhur që ajo të ketë qenë prej kaq shumë vitesh si elektriciste në ERSEK, sot e kemi në lidhje me Skype për të folur me të me shumë kënaqësi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Adriana. Mirëmëngjes Adriana. Të zgjuan pak herët apo ti zgjohesh në këtë orë? Adriana, të lutem. Adriana, të lutem, nuk e di, e ke gjë ndezur televizorin? Po, ndezur. Të lutem, mund ta ulësh pak? Ua, se po të dëgjoja zërin tënd. Mund ta ulësh pak, ishte re. Mund ta ulësh pak. Pak, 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 pak. Faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë tani jemi në rregull, besoj. Jo, ende jo. Jo, ende jo. Ulet, ulet tam. Fike fare. Ose bjeri me pult. E ka ulur fare si duke pa, ka në një interferim nga laptopi ose nga kompjuter, që e ka. Dhe e tani, jemi në regull? Ok, do ngreshti më shumë zërin, Adriana, që të kemi mundësi që të dëgjohemi. Atere, ne e nisëm duke të prezentuar pa diskutim si një ndërgrat shumë e guxim, shumë forta, shumë sakrifikuese për të realizuar, për të bërë një punë dhe kryer misionin e saj si elektriciste. Ti je dhe mban titullin si e para e vetmja grua në Shqipëri elektriciste? Jo, si e vetmja jo. Okay. Nuk të them që mbeta vetëm, por jo e vetmja, se të në kohën e socializmit të gratë ishin profesione grëvash. Po, e vërtet. Dhe si të tim, kur unë kam baruar 8 vjeqare, nuk ishë mundësi për bursa të tjera, bursa që mu akrua ishte me mira kjo, elektriciste, pranova, po jo se desha, pranova se isha e detyruar. Përse? Pse ishe detyruar? Do të bëhe patjetër një profesion, do zgjidhje një nga këto profesionet e vështira? Jo, në kohën time, ku kanë ardhur profesionet në Saran, kam qenë muratore, e kushtyse, saldatore, dhe vetëm një profesion ishe elektriciste. Dhe në sytja fizikës ka vendosur që ka merja unë, se që atër e ndajet në komitetin ekzekutiv bursat. Dhe ajo ka këmgullur që ta marë. Sa vjeqe ke ishen kërë ke njësur? 16 vjeqe. 16 vjeqe? Shkollë. Ua. A kishe frikë në fillimet e tua, dhe më thënë, një gjë që ndoshta mund të duke si pun për meshkuj edhe jo për femra, apo në atë kohë ishe detyruar do të bëje me se zbën edhe kaqë? Jo, asaj kohë ishë një sëllë që është do gjithë që duhet të thuaj dhe duhet bëndë, shumë kështë të këndështime, në gjithë e unë e kam këndështua, po në qështë e fizikës, pa të ngullu me shkakën së të qenë atë vjeqare, unë bëja, dhe dhoja për ku fizimi dhe i bëja eksperimentet për para se të lënë të mështimi. Dhe do njerë, kur vija ato lambën në lambë me klovës të vija në punë, edhe mësusja thosh, kush e ka bërë? Edhe gjithë më kritikon të mund se do të zërë korendi. E kam pasur guximin, dhe ndoshta nuk është se ajo përzgjedhja erdhi me detyrim, edhe pse kam kundështuar profesionin betit e kun, ndoshta isha bërë dhe unë për profesionin. E vërtet, e vërtet, edhe u lidhët bashkë dhe vazhduat një jetë prej sa vitesh? 26 vite. 26? Ja, kam ishur 3 vite ndërkohë në prezantim. 26 vite, sa shumë, një jetë të tërë. Fillimisht ishte e vështirë, sepse jo thjesht në momentin më të parë unë nuk kam dashur dhe kam kundërshtuar në pjesën e shkollës. Kishim një profesor që ishin inxhinier dhe kur unë e kisha iden që unë do t'ikin nga kjo shkollë, do vetëm në një shkollë tjetër, a i ka këmgullur dhe përsëria i, jo, ti do t'rish, sepse ti mi jetë përgjigje. Dhe unë bëjnë që gjithë mund të gjeja një diçka që të thosha që nuk e bëj këtë, me shka që thoshin që ikë se ti si e për këtë, por nuk ndodhi asë njerë. Dhe momenti i parë, kur unë kam filluar punën, nuk ka qenë fill pas shkollës, po 18 vite pas shkollës. Sepse
u përbala me atë pjesë, jo. Më thënë, është e vështirë për një grua, është e vështirë që një grua të marë, sepse Ersi ka, ka vërtet shtrirje, po është zonë malore, dhe si të cilë ishte e vështirë nga pozicioni. Të ngjitet një grua në male, vetme, të kujdeset për telat? Po, këtu jam duke më gjitu në malë, duke më gjitu në malë, por sa po ka shkrik dëbora dhe e shanci mirë, latë ka, po që poshtë. A të ka ndodhur dhe njerë që të hasësh me ndonjë vështirësi? A të ka ndodhur që të hasësh në vështirësi në dëbor, po themi, ndërko ti e vetme, pa një ndim, pa dikë tjetër? Jo, mua faktikisht më pëlqen që, jo më pëlqen, po e kam atë inisiativë që nuk ezitoj në qo se unë gjendem për para të vështirës, pasi ndoshta dhe jeta më ka bërë të tilë që nuk duhet të ezitoj, por duhet të përbalen që të mbjetoj. Dhe kur unë gjendesha në vështirësi, gjithmonë nuk mund të thosha që, çfarë do të bëj unë tani, po thjesht ideja, të përbalesha që duhet përfundoja punën, kjo ka qenë qëllimi gjithmonë. Po avari me elektricitetin ke pasur momente tek të cilat mbase mund të kesh pasur edhe shkarkesa elektrike ose... Po, patyshim, në një zonë ku jetoja më parë ishë një qytet e vogël, dhe atje kisha, dhe më thënë kolegë, ishin përsëri dhe bura, po pak më të moshuar nga unë. Dhe nuk mund të prisja dhe më thënë sa të vinin ata për të reguluar defektin. Në një moment të caktuar, sepse kishim Radio Mars atere, njoftoj zonën për te centralit që të mund të ishte e atë linje nga tensioni. Ata më njoftuan që e bëm. Dhe fillimisht ne kur punonim në linjat, duhet që masat e sigurimi të ishin të para. Të ishin tensioni, po e para dhe me rëndësishme në linjat e tensioni duhet bërë dhe tokëzimi, që viret hekurin në tokë, të atem kështu troqë, lidhet me temi dhe hidhet në linjë, dhe çdo shkarkim shkon në tokë, nuk shkon të kë njeriu që punon. Si të tilë, unë këtë nuk e bëra, mi po gjithmon ku provoja atë tensionin, nuk e provoj këshu, por e provoj gjithmon me kurizin e dorës. Po, këshu thuet. Këte e kam marrë që në shkollë që me e kam shkollë. Po, okej. Okay. Dhe në një moment, unë gjitha në shkullë dhe ku provoja anën e linjës të centralit, më pashi dora ime për colit në tension. Me të shpet kam zbritu, po jo si njeri u me kam baleca, po si majmuni shpet e shpet, dhe kam bërë tokëzimi, dhe që atere më pastaj nuk prisja që të kisha mbrojtje nga njeri, se sa të mbroja vetë vetën. Po, e vërtet. Po, të ka ndodhë që të zetë dëbora, ose ndë njerë e fort, pastaj mund të kesh pasur edhe probleme vetë me telefonin tënd, ose nga ndë një kafsh atyre dhe për qarkë, se ti njitesh male, i njitur maleve. Shiko, nëse unë do thëmë për shumë që më ka ndodhur që unë kam parë dhe uqër, shumë njerëz do të amani këshu, po ka qenë e vërtetë, rrugës në, ka qenë të bora për mbi gju, dhe ka qenë muaj fundi janarit, mund të themi që kafshet janë në muajnë e tyre, dhe detyrimisht që i ke, qenë pa fund, uqër nuk më kishin talë në njerë, po i vetëm vazhdoja rrugën me qëllimi që atyre në sistem nuk u jepja do të përgjigjen që të thosha që unë nuk e bëj punën, sepse në sistemi s'flet do, por duhet përfundoja punën. Dhe gjithë rrugën isha duke u lutur Zotit, Zot më hap rrugën, Zot më hap rrugën. Dhe për çudi pastaj u larguan, se nuk e di, ndoshta do njerë më ka shkuar në përmend që unë mund të mbetem rrugëve, më ka shkuar në përmend. Por nëse e gjeja vete në befasi, unë mundoja që të ruaj e qëtësin dhe të pjadilja. Pa dyshin, kam qenë atë ko kur tufanet kam qenë nga më të mëdhaja, kam punuar edhe në minus 20 gradë, por dhe t'jeme sinqerë, punën e kam dashur sepse që në fillim unë kam parë mungesat e mija. Më thënë, unë nuk isha njërës që të më afroni ndimën e tyre në kuptimin që fëmi, dhe gjithmo me punë, ose dhe vetë si tipe kam pasur të shirë punën. Nuk jam që të rinë në vëndë, ose të hankojë. Ma falë, ti referë... Kam suar jetë në të rinë. Ti referë është faktit thua nuk kam pasur ndim që fëmi. Ka pasur një fëmirje e vështirë në jetën tënde, qëfar ka ndodhur? Po, aktualisht, unë jam rritur në fëmisë.
nuk është e thosha shpesh, por tani është ajo pjesë e integrimit në shoqëri dhe e vërteta dihet. E vërteta, nuk është se është ndonjë gjë fshehur, por nuk jam mësuar që të dal me atë mask që unë ta vendos veten time në atë pjesë që kush jam. Unë duhet të jetoj, të përballoj, të integroj vetë, jo thjesht me pjesën e portretit të mëshirës ose të dukjes. Sa e vështirë ka qenë fëmijëria jote, Adriana, duke qenë se dhe vetë e ceket tashmë që e rritur në shtëpinë e fëmijës? Mund të themi se aty në shtëpinë e fëmijës kishim anën ekonomike, por shpirtëroria nuk mbushej asnjëherë. Mund të themi që kishim gjëra, por na mungonin sepse kishe dëshirë ose ajo nevojë e shpirtit që dikush të kapte dorën. Kishe nevojë që ta thërrisë emrin nën. Mm-hmm. Nevoja që vërtet një fëmijë ka të mbështesë kokën në krahërorë, të ndihet njëra e përqafuar. Mm-hmm. Këto gjëra mungonin dhe duke i marrë këto që fëmijë në mungesë, unë mësova. Mësova, por jo të ankohe. Por gjithsesi ta kemi identitetin tim. Shumë bëshlik i madh, pa diskutim, të mungojnë prindit dhe mos i kesh në një moshë shumë të vogël, duke e ditur që ndoshta ata jetojnë, ata janë, dhe mos kesh prezencën e tyre, e vërtet. Çfarë ndodhi me jetën tënde? Ti ke shkuar në një familje tjetër dhe kur ke mundur ti, ose a ke mundur ndonjëherë që ti kërkosh prindrit e tu, ke pasur ndonjë ballafaqësim me ta? Në klasën e dytë, kur kam qenë me mësuesen, ajo na jep një listim dhe siç na jep fletë dhe thosë shkruani emrin e nënës dhe babait. Dhe gjithmonë duke mësuar me atë pjesë nëna parti, unë mua nuk më pëlqente. Jo nuk më pëlqente, po vërtet shikoja një zbrazëti brenda vetes. Dhe afrohet mësuesja, po mësuesja duke ditur që gjithmonë isha ajo pjesë që e gjallë, në atë moment më patë heshtur dhe më tha Adriana, çfarë ke? Unë mësuese, po unë gjithmonë parti shkoja, unë se kam parë asnjëherë tash. Mm-hmm. Edhe ajo më afrohet dhe më thotë, shh, mere këtë fletën dhe shkote e drejtori më thotë mua të t'jap emrin e nënës dhe të babaj. Wow. Për mos e zgjatur se çfarë ndodhi, por ajo pjesë më la të kuptoja që unë nuk kisha ndryshe nga të tjerë, pra unë kisha një nënë, sepse kisha të gjuar që ne që ishim aty një shtëpinë fëmijës, ishim krejt ndryshe, pra të qenit pa prindër, na bënte që na vendosën në një portret për çmimin, një portret për buzin. Në qoftë edhe në shkolla mund të kishe një aftësi, nuk çmoheshe. Po. Dhe si të tillë unë nuk e lash veten ndonjëherë të çmohesha, po gjithmonë u thosha, bëni si të doni. Gjithmonë kërkoja që atë pjesën e lirisë që na e menin unë ta mbaja. Dhe arritet ta kur e mësova këtë pjesë, mm-hmm. kisha në dhe i thash drejtorit, po pse nuk jetoj me mua? Dhe i më thot, ajo të kalan, unë nuk kam dashur të besoj asnjëherë, e kam dashur brenda vetes, e kam kërkuar për vite, por dokumentat shiheshin. Shiheshin në kuptimin e kësaj që gjithçka gjurë nuk liesh tek ne. Mm-hmm. Gjithsesi, tronditje shumë e madhe që të jesh në klasën e dytë dhe të ballafaqohesh me një bisedë të tillë, të je fëmijë dhe të mësosh nënat të ka lënd, shpreja ati besoj se të ka ndjekur Adriana për shumë vitesh, se e ke pasur në memori në mëndjen tënde që ty nëna të ka lënd. Nëna më ka lënd, por çuditërisht unë do të them edhe këtë gjë që edhe prej ti fakti, sepse aty në shpinë e fëmijës kishte e fëmijë që ishin vendosur për kushte ekonomike dhe të afërmit i vizitonin, dhe unë gjithmonë në atë shpresën e mirë që dikush do vit më kërkoj. Pa. Dhe prisja të porta, nëse një huaj mund të vinte në shpinë e fëmijës dhe i thosha direkt, kë kërkon? Dhe kur më thoshin që kërkoj drejtorin ose dikë tjetër, do të qoj, hajdi i thosha se të qoj unë, me mendimin që mund të i thoshte që unë kërkoj Adriana Begën, por gjë që s'ndodhi asë njëherë. Vazhdova kërkova, fyu pastaj si kam baruar shkollën e mesme për elektrike në Tiranë, atje ku ishte edhe vendlindja ime, vazhdova përsëri të kërkoja për origjinën e familjes time, por dokumentat ishin të fshira. Sa ndonjëherë thosha, po kush dreqi më ka lindur që s'po gjej gjë, ka Shqipëri dhe unë nuk mund të gjej dot atë pikatore. Sa thosha ndonjëherë, çfarë jam? Ajo pikuj
gjallë në këtë oqean të ngrirë, që jetoj mes eshtjes. Ja dole më pas? Edhe me gjitha të e kërkova, ishte një punë e mirë nga News 24 atere, që bëri të mundur për gjetjen e nënës, po të them drejtën, ishte një zhgënjim i madh, dhe vetë si kam thënë që në zhgënjimi ishte më vrasës e Braktisja. Pse? Pse, Adriana? Po. Sepse, do një mendonë, kur unë edhe vuaja shumë, e largoja dhimbjen time dhe afroja dhimbjen e nënës për fëmijën, sepse unë isha bërna, dhe nuk mund të mendoja që fëmijët e mi të vuanin. Asnjëherë nuk e çoja në përmend. Nuk mund të mendoja që vuajtja ime ishte më e madhe dhe të braktisja fëmijën për një liri time, për një apërsirë time, për gjithçka. Kur veten time nuk mund ta çoja më lart se fëmijët. E dija thjesht një detyr për fëmijët, por që më ngronte shpirtin. Dhe sa do që kërkoj justifikim për veprimin e nëndës tënde, ti nuk arrije ta gjej, sepse ishe vetë nënë dhe të duke absurde kjo gjë, se si mund ta bëj. Jo, pushtet. Në fund drejtën, jo, ishte një situatë që djali i madh, që shikonte prindrit e fëmijët e nënave të tjerë që vinin te gjysha të gjyshi, te këmbesat e mik më fal, dhe më thosht, mami, pse s'ke namati? Dhe unë i thosha, për maman e burit. Pa, dhe i thosha, po kemi të ata? Po jo, ata e ka, po ti pse s'ke? Dhe në njerë dhe aji si kur kishte atë të shiren për të parë, diçka, nga unë. Gjise si, prindrit e burit i donin jashtë mase, shumë, por dhe aji kishte një nëzitje të atyë. Ke mundur të kërkosh ose të gjesht në një pjestar tjetër të familjes, nëse ke motra vëlezër? Kam, po të brejtë zgjini mi, në njërë është aji e kur i me ndryshkë, që edhe pse ke pasu ndryshkën për të rjetën, e ke pastruar me dëshirën e mirë për të bërë funksionale. Por në të vërtetë zgjini mi shima. Edhe nuk, pa dëshim që nuk mund të them që shiko, unë e kam kaluar, unë nuk dua të atutoj se endë nuk brejtë. Bile, kur kam qënë, në klasë në 6 në ka dhe mësu si një artim për të bërë, dhe a i ta shkruani për nëmën. Dhe artime tona ishin për partim, pa dushim në të shpris njës duhet të shkruani për partim. Pa. Dhe profesori që ishe shumë i mirë, Minela Gjithçali, dhe më thotë, Adriana, pëse nuk shkruani? Dhe unë gjithmonë, ku nuk isha të shri të beja në njëgjët dhe thosha, të dali ashtë, jo, Adriana, ku nuk të shkruani? Dhe ti të batu të shumë të mirë. Dhe unë i thashtë, po unë për partim kam shkojtu shpesh, shkruaj që farë me ndonë. Dhe hapja e vargut ishte këshu që, kur këndoj për ty o nën, ishte ajo kënga që këndon të arditi, edhe unë vazhdova shkojta. Kur këndoj për ty o nën, më rjedhin vargje dhe mendime, edhe vazhdova shkojta. Dhe mësusi që e ditu ke qarë, ma dha fletën, dhe ne mua pitëm të tërë. Edhe a i tha, Adriana, dhe duke qarë, edhe unë mësusë, bëja pak sarë mujë, mësusë, unë s'kam bërë asë një gjë. Jo, Adriana, ti meriton të jetën, unë nuk e në dzirë do të aty të ta belenderi. Dhe unë i them trek, mësus, mos e vrinë me ndje, mi thashtë, të da bele dhele, do dali bili drejtori, nuk duro parë. Dhe me këtë ide, ishte dhe barë, ajo pjesa e fundit ishte, në rrugën që ka vënë me të dyja, pas në ndjek historia, për ty në nëshkruan tablon e krimit, kurse për mua të mjeri imit. Kur më pjesin e kutje, unë përgjigjes diti ja, ti nuk më le adrest, që të frisja me gjutë të saktë. Dhe do shta ato mendime unë gjithmonë i ruaja për ta. Kam shkojtë dhe 4 libra, një me poezia, ka poezi për ta, por e gjitha mbet i kotësi. A me ndove ndoj moment që... Se frisja që dhe tepu, jo, po të frisja... Të ndjeja të përqafimin e nënës. Po, po. Se emri nënë banë botën më dorë, emri nënë të ebë zemër më dorë. Por... Nuk ndodhi, ndodhi do më thënë krete kundër ta. Zhgënjimi ishte i madhë pra si shtje the. Zhgënjimi ishte i madhë pra si shtje the. Momenti që u balafajqove me nënën, pate këtë zhgënjim? Shumë, po shumë. Sepse në momentin e parë që unë e takova i thash qëpa ka iku, ka iku. Po qëpa në mbetit, të jetëm si në nebi.
Por mentaliteti aty ku ishte, ndoshta portret, shiko, të vendosësh veten në një portret për të parë të tjerët, për mua është absurde. Unë i them faleminderit Zotit që nuk e kam vendosur kur veten time për të më parë bota, po paqen vetvetja. Unë që fëmijë kam thënë vetvetes, kur kam arritur që kam dëgjuar që ha të shpismis, dhe kam thënë vetes time që asgjë s'dua të mbas nga vetja, po të kem vetveten, sepse s'kam asgjë. Dhe pse erdha në këtë qytet kur nuk u bëra forma e njerëzve që mendoni, do më thënë, për të qenë një shoqëri integruar me të tjerë. Jo, unë thosha më mirë vetëm se sa shumë dhe asgjë. Dhe është kaq kaq frymëzuese ta dëgjosh, frymëzuese, tronditse, ke një lloj, ke shumë gjëra që ndjen dhe do të thuash njëkohësisht, po Adriana, besoj që ti tashmë je mësuar me të gjitha llojet e komunikimit, edhe kur një fëmijë arrin të përballoj për para të tjerëve të pak të mungesën më sublime, mungesën e nënës, do thotë që ti pjesa tjetër e fjalëve, opinionit e mendimeve nuk të bëjnë fare përshtypje. E mësuar prej kaq shumë vitesh edhe çdo vështirësi, dhe ndonjëherë në të gjithë rrëfimin tënd po mundohesha të bëja lidhjen se sa e lehtë duket ajo rruga drejt malit me dëbor e vetme, ajo rruga aq shumë e vështirë përballë kësaj vështirësie dhe mungese që ti ke pasur. Edhe në ato rrugë besoj ti mendoje për nënën tënde, për atë përshafimin që ndoshta një ditë do të ishte i realizuar. Shumë rrugëve kam menduar, sidomos aty në Tiranë, mbaj mend që kemi mbaruar shkollën jo vetëm mua, po ishte prezi i asaj kreature viteve të shkollës, fëmijëve të shpismis që ne u lam në mes të atë rrugëve. Më thënë, shkoni ku të doni, shteti ka i kishte për detyrë turiste tani. Deri 18 vjeç. Dhe që ngrihesha që në orën 5, pa pasur as 3 lekshin e urbanit, por në shiun e Tiranës që fillon edhe pritë të mbaroj, dhe zyrtari ku vinte më thoshte mua mirë mëngjes, por nuk më vinte kur rrava, dhe një herë aty në kryeministri ka arritur, ka thënë një burë, tha, po, sa kemi ne si ju, sepse unë i thash, më duhet që të marë të pak të një dhomë edhe të njës punë, më s'dua asgjë. Sa kemi ne si ju, tha, shko gjejmë, janë dhe nga u kam flaku. Dhe unë i përgjigjem, i thash, dëgjo, të pak të kryeministria nuk duhet më jap të përgjigje, pa. Sepse me dëshirën time nuk u gjenda në shpinë e fëmijës. Ju mund të adinë. Dhe kur arriti më rritë deri kaq, çfarë të bëjmë mes katër rrugëve? A jam sigur? A jam përplasi derën për para fytyrëve, për fytyrës edhe asnjë përgjigje. Dhe po thuaj që mund të them edhe këtë. Ai vit ka qenë shumë i vështirë. E kam larë rrugët e Tiranës me lot. Ulja kokën, edhe dhja dhe dorën në strenë, në pjesën e paltos, sepse edhe në bërdhia, dhe nga do nuk shkoja në komunale, në gjukatë, në kryeministri, në zyrat e punës, gjithan dhe më mbrulleshin dyert. Dhe nuk e ti, ndo njerë the me vetën time, më vu emri Adriana, mund të më ishte vën mundimi, sepse shumë mundime, nga do vetëm kundrështime, dhe thosha, pse? Si ke dashur vetë. Më pas taj njoja me, kisha shoqin time, kisha punatë, që ishte kunata më pas, ajo ndëryri, kjo ishte do më thënë që të merje një zgjidhje, mos o do përfundoj e keqë, se i kam thënë në gjukat, ka qenë Krisanthi Begeja, dhe i kam thënë, përkushtuar pas më jemi, ti kam thënë, mos kemi të bëjmë bashkë gjë, edhe ajo me lotë më sy, do doja ata që vërtet të kisha diçka me ty. Dhe unë i thashë, pse pretendonit në nëndzimi në rrugë dhe pastaj në qo se dikush ashtë i dobë dhe gabon, ju të thoni jakta të shpismis. Dhe ishte një bura aty dhe ta, po ju këshu gaboni, po ti djem të tu i ke pa, që i ke mes katë rrugëve duke bërë gabime? Edhe a im ka kapu për gjakete më kam zirë jashtë. Dhe unë ma pas të më bajta zyra dhe ishte vështirë dhe më tha, të hunë një kokën, të bërë indiferent komplet, të përbuznin, e ishte vështirë. Qëfar të bënd ty ka ishte fort, Adriana? Ku e ke gjitur ti forcën? Këti, unë labdi Zotit, unë thëmë gjithmonë, Zotit më ka bekuar me forcën dhe me guxim. Po diku frymëzohet njeriu, do më thënë, diku merë një forcë.
nga dashuria e familjes, nga fëmijët. Zoti më ka bërë të tillë, nuk e di, edhe lexoja shumë, lexoja jashtëmase, dhe kur lexoja gjithmonë bëja atë analizë, duke parë jetën, sepse gjithmonë dhe librat e ndaluar lexoja, u hiqja ato kopertinat, i fshija poshtë dyshekut, i lexoja dhe diku mund t'i vendose pastaj, pa gjurë. Mm-hmm. Por duke lexuar gjithmonë bëja analizën dhe thosha, me këtë jetë që ne jetojmë, po ne eshti, pa dyshim, dhe jetën që jetojnë të tjerët. Dhe kur shikoja atë mangësi që tabela në lozhën e katit parë ishte duke shkruar që dijen dhe vajzat e shtëpisë së fëmijës janë bitë e partisë dhe të popullit, dhe poshtë në shkrimi, Enver Hoxha. Dhe unë mund ta lexoni me qindra herë, se ishte kati parë, do hyje atje, pa do hyje gjithkund. Dhe kur unë e shikoja ndonjë veten të dënuar, thosha, pse bëjmë bitë e partisë? Por e tillë ish fakti, do të them, çfarë thuaj, Jehona çfarë ngrije lart, dhe çfarë kishim ne, nuk ishte e njëjtë. Mm-hmm. Mund të them vetëm këta, në shpinë e fëmijës, ne kishim trajtimin ekonomik, ekskursionet, aty në Sarand, njerëzit, më than, kishim edhe atë pak përbuzje, nuk mund të them, por njerëzit i kishim vërtet të mrekullueshëm. Ishte një qytet që njënin njëri tjetri, kishim edhe ato mangësira tona, pa. Por që ndonjë do t'i jepi forcë vete, sepse e dije që kjo situatë, ndonjë edhe ku ktheheshin nga shkolla, ne dinim se ku do vinin, ne dinim se çfarë do të na gjente, kështu që i paraprimim. Patjetër. Adriana, pastaj si ishte më pas jeta jote? Si e njohë bashkëshortin? Pas gjithë kalvari. Po, një bashkëshorti do krye familje. A të ndoshi pas ajo që Adriana ka qenë një vajzë në shtëpinë e fëmijës, por tashmë është momenti, është koha totalisht për të qenë e lumtur dhe të krijojë familjen e saj, të folezin e saj. Motra e burit tim ishte aty në atë shkollën që unë kisha mbaruar, ishte për specializim. Dhe ajo që në fillim fillon të dhe po në ndërynte, por plani im si ishte për këtë, doja që në fillim të kisha punë dhe shtëpi, në çdo gjë të kisha vënë identitetin tim, si që kisha vënë që kur isha fëmijë. Por tash më gjërat kishin ndryshuar dhe si të tillë për të patur një stre, po pranova, që të martohesha, dhe fillimet kanë qenë të vështira, sepse të vish nga qytetet e mira dhe të vish në një qytet, aq më tepër isha dhe në fshat. Po. Po gjëja e parë që bëra eshta, sepse nëse do të flisja, gjua ime si ishte të përballem me të tjerët. Kështu që eshta dhe mësova gjuhën e tyre, mësova karakteret e tyre. Për sa vite, do të them, mundesh t'i analizoja njerëzit, por në familje, po, ishim, ata e dinin, sidomos vjeri ishte, jo thjesht një baba, po ishte shumë i afrua. Më thënë, ajo më thoshte vajzave të vetë, unë kam vajzë Adriana. Sepse për ditë për natë, unë këtë kam këtu, dhe kjo më shërben. Thjesht, nuk ishe ajo bindja, po të munguarit e prindrëve, më bëri që unë t'i kisha si prindrë këta. Të munguarit e prindrëve, më bëri që jo thjesht të mendoja të kërkoja atë që akoma s'po më jepej, po unë kisha këta. Faleminderit Zotit, vërtet me njerëzit e familjes, gjithmonë komunikimin, nuk kemi kështu, po se cili gjendet njëri tjetrit, por sidomos në fëmijët. Ndoshta mund të më mungonte diçka brenda vetes, askush mund të më lexonte. Gjëja që bëja për të përmbushur ishte të merja fëmijët sa më afër, gjithë fëmijët të kunatave, të kunetërve, aty të lagjes, t'i mbaja shumë afër, t'u shërbeja, t'i doja dhe i doja me gjithë shpirt. Po ti vetë... Pra, sa më mungonte, nuk e kërkoja, por u aletja për që më. Po ti vetë, Adriana, sa fëmijë ke dhe sa ka ndryshuar jeta jote në momentin që ti u bëre vetë nën, duke pasur parasysh edhe kalvarin që ke kaluar për para se të bëshe nën? Të bërit nën është një ndjesi që edhe ta përshkruash me fjalë, ka diçka që të jep gjallës brënda vete. Në më thamë, a i të eqë nga i portreti që ti ishe, ajo të thotë tani je. Mm-hmm. E mera të fëmijë në dorë, të jep, nuk e di, është botë manitëse, linë fëmija, më regulohesh, ta bitesh për gjithka që ndryshon, si pune ati globit, ati fëmijës që direkt vjenë, edhe ti e mban atë blok në dorë, ta ka dhenë gjithka atë botë që të ka munguar. Mm. Aktualisht, unë kam lindur 2 djemë,
dhe të bëri nëni ishte djali parë. Që tashmë nuk e kam, sepse ka vite që më ka vdeku. Oh. Por mësova shumë me preti, të bëri nëni, të bëri edhe më të fortë, sepse nuk ishte letë. Më thëmë, shpesher edhe, kur shkoja të këvarit ti, thoshja birë mi i dorë. Më thëmë, doja t'i shka të ti, sepse hapi pa, i shdoj gjithë munguari, u dha prej ti. Dhe tashma, ikën nga i. Unë edhe pse i ruaj në kujtime, do njerë endija të bosh dhe akun. Tani kam djarë në dytë, falim deri Zotit, sepse në shdoj gjithë në temi, ne mund të flasim, po është e kotë të flasim, përsa Zotit ka bërë një plan, dhe ti Zotit. Ma dje dhe kure kam lindu djallën e dytë, djeri më thotë ta kështë e bërnë qik vajzë, sepse kështë e shumë dëshirë. Dhe unë edhe pse nuk kishim besimin Zotë, i kam thënë, s'ka gjithash, mos u dëshpëro, e ka bërë Zotë i plan. Dhe ndoshtë e ishe vetë fjalla e Zotë që mu va. Dhe e patë që më shëndete me jetë, Adriana. 36. Qana ke bërë Zotë, unë nuk... Dhe e thash pa ditur këtë gjën tjetër, se sa grua e fort jetë ti. Në djenin, ne kemi prej kaj shumë kohës që kemi një komunikim të dyja dhe pra ndaj ndoshta ndo njëherë Zotit të qonë që ti njohësh njerëzit pak më shumë se sa rjetet sociale dhe e kam totalisht të pamundur që të bëj një komunikim mëtej dhe një biset mëtej se sa kajsh, ti vërtet jenë një ndër gratë për të marë shembul. Një ndër gratë që lufton me mentalitetin e një fëmije që rritet dhe jeton në jetimore, del për balet, refuzohet nga sistemi i më parshëm, nga një sistem që e kanë thënë shumë kush opinionin, ata që kanë jetuar edhe ata më pas që kanë vuajtur pasojat, nga një refuzim, nga një kërkese vazhdueshme për përshafimin e nënës, nga refuzimi kur ata e gjenë, nga kriimi familjes, nga humbja një fëmije dhimbja më madhe që mund të egzistojë. Nga në gjitja e maleve që për balë këtyre vështirësive janë një hisë gjëtë, i ke shumëzuar me zero, dhe sot bëjmë këtë bisedë që ti të vendosë me shpata pasmurit dhe të bënd të reflektosh për jetën, për ditën, për gjitha ngjesat e kota dhe zero dhe boshe që ne bëjmë në përditshmërinë tonë. Jeta të ka sprovuar, po të ka dhënë një zemër shumë të madhe, Adriana. Është fat shumë i madhë, kesh një zemër si që ti e ke, Adriana. Faleminderit, me gjitha të... Nuk është kjo, zdo kujti jepet jeta, zdo kujti jepet jeta, po në mënyrën për ta menagjuar, sepse e ka jetë në vetë. Edhe fakti që ku më ka ndodhur e djalit, ishte një moment, do më thënë që gjithë shka u zbrazë, pra në njëre dhe kurecja, më duke shte ku kisha në ngurë në fundë barku dhe më rëndonte. Dhe atëre mora iniciativën për të kërkuar pjesën e punës, po kishte nga ata që thoshni, qëfar, ti me këtë dhimbje kërkon punë, unë nuk u bëja zhundë, sepse në momenti që unë nuk kam folur, nuk mund të mbush mandjet e zbrazurat e atyre që nuk ishi nevoj për të mbushur. Dhe çdo gjë e bëja vetë, pa i thënë askujt. Madje edhe kur kam kërkuar punën, më kanë thënë, grua, jo, në asnjë mënyrë. Si mund të kërkosh, po është tup, dhe unë thosha, në qofë se ty të vjen tup, mos e prano si tja, po ma afro si vënd pune, sepse qëpar dua unë, po si do la Zoti më iqë. Dhe pas një kohet madhe, peripecish, më në fund u vendosa. U vendosa dhe hapi par, pa dyshim që ishte me vështirësi, punën e doja, përmbushja nevojën ekonomike, doja që edhe të largohesha nga mërzia, pa varsi se dhimbje në kisha pjesë ti me mbranda, pa tjetër, njëri u jeton dhe fillon dhe mësot edhe me dhimbje dhe me mungesat që i ka. Adriana, unë të doja shumë që her pasere dhe në emisionet kemi pranin tënde për të bërë një biset qoftë me një thjesht me një grua të fort, me një grua që ka rritur që ta bëj jetën kështu dhe të urojmë patë që vetëm momente të gëzuar atë lumë të ura me familjen të ndë, falemderi shumë që ishe pjesë e emisionit sot, ne të duam mërë tjetër fizikisht në studio, për të në dhënë dhe pak nga energjia jote, dhe gëzuar festat. Dhe përpite, se të pre vjetë që po në kërkon. Hëpra, hëpra. Gëzuar festat e fund vitit, Adriana, të urojmë gjithë të mirat, shëndet mbi të gjitha. Ju uroj suksese, më tash më kam dalë pension, prej 4 muajsh. Po, pension të gëzuar, e hëngsh gëzuar pensioni, si shtë duhet, po. Të përshafojmë shumë forë, zemër.
Gjithsesi ishte edhe kjo që edhe ku mbaron punën, ku punon me drejtësi, do doje për shembull që dikush nga instanca le të thoshte faleminderit ministra kur afron që jep gjithë ato deklarata në punën e saj, kanë një punonjëse vërtet me ndershmëri, me drejtësi, me përkushtim i janë dhënë punës për ta bërë. Por do doja që vërtet të më përkëdhele shpirti njerë edhe thoshte. Jo thjesht bravo. Po E vërtet, shpresoj vërtet me shpirt që të ndodhi kjo gjë. Ne të përshafojmë, të japim dashurinë tonë dhe ngrohtësinë tonë kështu virtualisht dhe gëzuar, paç festa të gëzuara me familjen tënde. Mirëpafshim. Gëzuar dhe për ju dhe suksese dhe për ditën tjetër. Faleminderit, faleminderit ditë të mbar, ditë të mbar. Na çarmatosi Adriana. Kemi marrë një dozë tani. Kjo që tha tani në fund, domethënë ishte me këtë. Duket sikur ndonjëherë disa njerëz duket sikur kalvari i tyre nuk ka të mbaruar. Në një moment që ti mendon se gjërat u zgjidhën, atëherë person tjetër. Person një tjetër dram shumë të fortë. Edhe megjithatë ajo përsëri nuk është dorëzuar. E qeshur, e fortë, me shpresë për jetën, pra një grua e vetme dhe shumë e fortë. Shumë e fortë. Jam në një kolaps mendimesh dhe ndjesish për momentin dhe në them që këtë gjendjen ton të shkojmë në reklama publiku të marri pjesë më të mirë dhe për jetimi është personali gjithsesi ditës çdo kush ka përballjet e veta me jetën dhe ne duhet të marrim nga gjithsecili gjërat më të mira dhe të marrim forcën, të marrim pozitivitetin, të marrim shpirtin. E thanë që në fillim që ishte frymëzim Adriana, kështu që kështu të jetë për gjithë dhe të na japi një indicie të mirë dhe pozitive. Merrni forcën dhe vazhdoni ditën, nisni anë, mos u ankoni kot, tikni, vazhdoni jetën tuaj shihni nesër bashkë. Kemi shefin. Kemi shef krenarin pas pak bash reklamave. Nesër. Ditë mbar, ditë mbar. Kalofshi bukur sot. Ka ardhë momenti që do të gatuhem falënderoj treshën simpatike që më la linjën. Unë sot kam një të ftuar, e kam ftuar edhe herë të tjera, ai quhet Dorian Shehi, se çfarë do bëj pas sigës. Ja, pra dashur miq, erdhi momenti për të ftuar Shef Dorian Shehi. Adhe Dorian Shehi, faleminderit shumë që pranove këtë ftesë. Kënaqësia është e imja, sërish prapë ke shtëpia juaj. Të me një gatim të ri. Atëherë, pa humbur kohë, unë të kam prezantuar se kush je gjithë ato. Edhe para se ne të nisim për të transmetuar, këtë që po shoh, se domethënë për shef miellin e grurit të bluar dy herë, miellin e zakonshëm që ne kemi në shtëpi, kemi filadelfia, salçiçe, vez, erza. Kjo këtu nuk e di çfarë është. Ai është sekreti i recetës. Do ta llogojm pak më vonë. Pa dhe pak enigmë. Atëherë Dorin më ka prezantuar. Dori është një shef i, domethënë ka vite që punon në kuzhinë, ka mbajtur lokale të ndryshme, restorante, hotele të ndryshme. Sot jep mësim në një shkollë kuzhine dhe sot kam dërin që në këtë mëngjes ta nis me Dorin. Atëherë vëmë për ju. Atëherë shef, megjithëse jemi në ditë të ftohta, parpara se përgatitemi me tryezën e natës ndryshme të viteve, duke qenë se do marrim pa kalori. Patjetër. Tashmë edhe prap me recetat që kemi zgjedhur, flasim për një kvalitet caktuar të kalorive. Patjetër. E thënë ndryshe do kemi një pastë për vet, pasta makaron ose më sakt makaron, makaron ndryshe për vet. Duke marrë parasysh dhe procesin teknologjik që ka rëndësi. Do të kombinojmë me salcizën e freskët dhe me kremin Philadelphia. Por nuk ka rëndësi kombinimi në të rast, sa rëndësi ka se si mund të bëjmë një pastë për vetë. Kështu që fillojmë me radhën e punës dhe tregimin e disa gjërave dhe çanta që kemi me pastën e freskët. Koha për ju. Koha për ju. Jemi mësuar zakonisht në restorant ose në kuzhinat që përdorim talierin. Në të rast ne nuk do na duhet talier. Në këtë rast do na duhet tavolina e punës. Po heqim dhe gjithmonë duhet kemi kujdes se të jetë vendi sa më i pastër, pasi në këtë lloj mënyre do përgatisim pastën e freskët. Talieri gjithmonë ka drasa e punës, por gjithë zonja e zotëri ka gjithmonë ka një pecet poshtë, për arsye që mos të shkasim. E thonë ndryshe për të bërë një pastë të zakonshme, sepse nuk mund të bëjmë thjesht një racion, do bëjmë një sasi të caktuar. Receta është përzierja e 50 g tip normal 00 me 50 g sembla.
Në këtë rast ne do bëjmë pak më shumë se siç e shikojmë nga krau tjetër. Është pjesa tjetër gjithmonë për të konsumuar. Dhe un kam zgjedhur këto 100 gram miell tip 00 normal dhe 100 gram miell semola. Ja, pra ndiqim me vëmendje se si Shef Dori po propozon për ju sot të makaron të përgatitur këtu në syrin tuaj. Unë sot jam asistenti jot. Si gjithmonë. Çfarë keni nevojë? Çfarë keni nevojë që unë ta bëj? Atëherë, marrim vezën. Nëse vezat ishte e fshatë, do ishte normalisht shumë më e mirë. Shumë më mirë. Megjithatë, edhe kjo është vezë e kontrolluar. Absolutisht. E rritur, gatuajmë shqip. Kjo është misioni jon për të gatuar shqip. Por që sa më pranë të rishikuzë me gjëra të ndryshme, me ide të ndryshme. Do na duhet një pirun, shef. Dhe vazhdojmë. Po të jatë pyrë më të madhë. Trazimit, pa kryp, pa vaj. Po edhe kryp dhe vaj mund t'i hedhë? Mund t'i shtojmë në momentin e dytë, që mund t'kejmë një klient, ndoshta, po më flasë gjithmonë në pjesën e profesionit, nga ku shërbim, gjithmonë në restorante. Pra t'jen gjithmonë në neutrale. Basi kjo është rraur, për disa minuta, është shpidur masa, pas ta të vazhdojmë, qëfar idenë më të më mundur pratë në pjesën e dorës, pra të kemi sa mundësisht të lirë për punimin e saj. Ja, pra, dishi, gjithshka, çdo recetë është, për gjithë një miqë, është e për mënyra e gatimit dhe të mënyra rrahës së punës. Në më si si një të të gatujem, si pas procesit teknologjik. Pra ndaj ka të bërë shumë, kur bërë një makaron, kur bërë një diçka tjetër, që ne, kur bërë një diçka tjetër, që ne si e ndjekim rrahën e punës dhe e përfundojmë recetën deri në fund. Kjo është për gjithë zonja e zotrit. Ja ku jemi, mbrëmi ka filluar të lidhet me njëra tjetrën. Nuk duhet dalë shumë i butë, nuk duhet dalë shumë i trash, por le të themi në masë në një mbrëmi të thjeshtë. Dhe me gjitha, në basi kjo të jetë gati, duhet qëndroj minimalisht për 15 minuta dhe 20 minuta në gjendjen e saj të lirë. Një rrëpë. Ja, pra, ndiqeni. Dhe sa ne të bëjmë pjesën tjetër të hargjit, në makarona... Është tjesht pak e mund ndishme, por nuk është se ka ndë një problematik që mund dështojmë si recet. Ja. Vështë gjitha. Sidomos që ne jemi në transmitime të drejt për drejta, për të rishikosit tanë, gjithë shka është perfekt. Ndërkohë, si që në thamë, do punojmë brumin dhe më pas do merjemi pjesën e hargjit, pasi do na duhet të qetësohet brumi. Ja, pa edhe brumi... Mbledhëm dhe gjithë pjesën tjetër që e kemi të disponueshëm, pra nuk lejmë asë një hapsirë boshe. Ja, pra të dashur mi që jeni duke na ndjekur këtu në zjo në MCN, në MCN TV, ju them të gatoni të recetë si Shef Dori për ja propozon. Dishin rrad në punës, thjesht rrad në punës, përkushtim për 20 minutash, dhe ju do shifni në shije tue, në shtëpi tue, do shifni ndryshimet në gatimet që ju do bëni. Në rast ju kemi dëshirë që nuk e keni kuptuar të recetë, ne jemi në diskusionin tuaj për t'ju gatuar sërish, dhe na kontaktoni në Facebook Krenar Veshiri dhe në Instagram Krenar Veshiri, dhe aty do gjeni dhe numrat e mi dhe ne sërish kontaktojmë vetë për drejt dhe bëjmë recetën që ju dëshironi. Ndërkohë jemi duke bërë brum makaronash. Që Shef Dori. Sa blem vet kur e bëjmë. Po, patjetër, patjetër. Bëje mirë, bëje vet. Bëje mirë, bëje vet. Dhe mbi të gjitha, është një kosto e papërfitshme fare. Po. Tani pak mund, por gjithë e shihet më shumë. Patjetër, ja, edhe brumi u bë perfekt. Ja, u lidh siç e kemi. Në këtë minutaj që produksioni më na kalon në dispozicion, çdo gjë e ecën perfekt. Mundohemi të jemi sa më transparent me personat që po na ndjekin. Dhe të jemi sa më të qartë. Po, sa më qartë pa bërë truke televizive. Ajo është ideja. Ja, pra ku jemi, dashur miq, ky është brumi që do fitojmë për sa i përket vazhdimësisë së recetës. Po, të marr pjatën. Okej. Në kohë shfaqjeve na duhet një pelikulë nga ku do të mbyllim brumin që të jetë sa më i ngrohtë. Sepse dhe ambjeti nuk nga i jep mundësin për të arë. 2-3 minuta, do kjo që së që vjetë. E mbyllim, që dhe mos a fatë në tjera. Pa tjera. Janë element të kuzhinës që janë shumë të nevojshëm. Do më zëshëm. Ndërko, veshë dhe të rezët. Tani, realisht do nga duhet të alira, si që kemi të ndrasën e punë gjithmonë. Për të vazhduar, hargjë. Si që thamë pak për para, hargjë është me salqicin e freskët, me Filadelfian, dhe me këtë sekretin që ne e thamë pak për para, por që në këtë rast është thjesht një rumë. Një rumë. Të e pshinë dhe pak vëndi. Okej. Okay. Salqicën për një porcion, nuk do na duhet për shumë se 100 gram. Okej. Okay. Salqicët freskët. E pra.
presë me kujdes. Kur kam provu për herë para nga këto saqiqe, çka kombinimi ishte? Dhe ke pasysh, ishim mësu me ato saqiqe dhe kosem herët e pastaj këtu ndarje ndryshimet e sistemeve këto. Edhe shumë të shqishme, domethënë me këto italianë që sapo erdhën në Shqipëri, kupton, e provonin dhe këta e bonin vet. Edhe dishin fantastike, o zot i madh, se do të tukte kaq vështira për të bërë. Edhe kurse tash ja bën kështu si gjë normale, domethënë normalisht. Ka të bëj shumë atë. Do na duhet. Po. Eksperienca ka të bëj shumë shërtore që temperatura e lartë, kryesisht pak fare vaj ulimi. Po. Zonë. Duke qenë se ka sasi dhe kalori të mjaftueshme si procedurë fjate, duhet të jemi pak të kushtëzuar në yndyrën që mund të hedhim. Po. Mbasi është ngrohur mirë tigani, është koha për të shtuar salcicët. Okej. Okay? Kombinimi është shumë i thjeshtë, mund të gjendim përpara salcicëve, mund të kemi një mish të grirë, diçka të caktuar, e dim vetë se si mund ta lidhim. Ne bëjmë salcicët freskë, ja mish të freskët. Ja, pa, na kontaktoni, na shkruani, ndiqni radhën e punës që ne bëjmë. Gatojmë me produkte shqiptare, të gjitha ato fal produksionin që ne i promovojmë dhe i themi. Prandaj qëndroni nga ana të prendit duke studuar me treshën simpatike që fillon që në orën 7, më pas mbas orës 9 fillon në studion të ftuarit dhe qëndroni në shoqërinë e Zion në MCN. Me të ftuar të ndryshëm me mua qëndroni u bën gjithë disa kohë që kemi gatuar e gjitha ato. Ndryshojnë gjërat, janë evoluojnë kuzhina evoluon si kemi qenë diku nuk kemi sot tani gjithmonë çdo gjë është sot ne mundohemi të ecim në hapin e kohës në produktet që janë trend dhe që pretendojmë që mund të njohim akoma më shumë dhe duke marrë parasysh këto produkte ne bëjmë kombinime dhe testimet e para pas dalit dhe çfarë të kanë për rrezikut të ta. Tani mbasi kemi dhënë një kapurtizë dhe ka marrë një gol ti e gati për të shuar me vodka nga ku do thjesht do krijohet një flak për sa përket djegjes së alkoolit. Pasi në këtë rast nuk do kemi dëshirë të karbonizojmë produktin, por thjesht djegja e alkoolit këtë rast. Dhe keni kujdes, papa në ikuar dhe në shtëpi mund të mbojt. Dhe vazhdojmë pjesën sa më legal. Djegjet e alkoolit nuk ka atë rreziku, atë traumatizim. Do na dozi gauze për pasojën e zjerë. Po, në zonë. Desh është desh e përmëtoj kënë arjë të ratë, po vazhdojmë prapë nga të shtëtë. Shkët? Po, po. Me një mënyrë edhe me tjetërë. A në tjetërës? Në po aromat, në të ratë, jakë, gërgja, të përhavua. Në kohë të vazhdojmë me temperaturë të ullës dhe vendosim enën për të zjerë me ujnë e bolë, shumë përse për ketë. Tjetëra, është tjetëra shërdoj. Emocionet e kamerës. Ja, ja. Dikur kemi pas edhe unë emocionet e ti, për sot me e bërë kamera. Jemi gati për dashdur e hapin e brumit. Atër e unë po heq talierit. Brumin e kemi këtu. Po të pak temperaturën. Dhe vazhdojmë me hapin e brumit. Do të marrë pak semulja? Po. Ja, po kemi dhe brumit. Dhe më ndojnë ta hapim në mënyrë sa më të hollë. Një makaron të thjeshtë shumë një mund të avojnë në kushet e shtëpisë. Bashdojmë hapim, mund të jetë teknika e makinerisë, por nuk besoj se mund të ketë njëri në shtëpi makineri. Në ndërtimi sa më praktik me gjëra, jemi sa më praktik. Aroma që e ka pasta e fresit, kurse si nuk mund të angjeri në atër dhe ke pasta dhe tata. Asi. Në qëfar doj marri që mund tjetë? Sa doj kushtushme? Se ka po, ajo kalon industriale. Kalon industriale. Panda ne jemi këtu për t'i dhënë të reshikuzve. Nuk se mund që edhe ne edhe ne këtu bëjmë makaronat, i zhejmë makaronat më të mjera. Por, jemi këtu për t'i treguar diçka që ata nuk mund t'a bëjnë do të në shpi. Rarë Moj njëllin, të lutëm dhe njërë gramaturët, shëtëdojnë? Atere, dhe njërë, përsa për këtë gramaturët, sepse
pjesa më kryesore është tek pjesa e miellit, kombinime mund të jetë çfarë do. Është e barabartë 50 gram miell normal tip 00 që kemi në shtëpi dhe 50 gram semra. Edhe semrën e gjendim në për çdo markete apo le të themi kompani të ndryshme. Kombinimi të dyve bashkë bën të numër, le të themi thjeshtësimin e hapjes së brumit dhe le të themi paksa rritjen e cilësisë së pastës. Përsëria këtyre do të jetë neutrale në mënyrë kategorike, pasi mund të kemi persona në familje që se konsumojnë krimin, mund ta hedhin më pas. Brumi të rast nuk ka krip. Jo, zero krip. Pjesa e kripës, pra shije që dia javën, do të hapim gjatë kohës në përgatitje. Në këtë rast unë kam menduar të ta preferoj vendosjen e saj në pjesën e sakçiçeve, pra kombinimi tyre, me sakçiçe dhe fresta. Ju që do të mund të keni mundësi me perime pse jo, me shnë grir, si zgjedhje. Ndonë sa thjesht me gjalp të freskës së shatit. Po. Të gjitha janë të pranueshme për këtë brumin që ne bëm. Ja, pra të dashur edhe pak sekonda. Pasi ne mendojmë se mund ta kemi hapur brosh e trash akoma. Është trash. Ja, pra makarona të freskëta. Prodhojmë këtu për ju. Sot jam të vërë sigur pasi Dori ka eksperiencë televizive, ka ndërkohë është dhe një shef shumë një dhe një gjumë popullon një ustaj një. Një ustaj një. Një ustaj një. E vrësë. Dhe unë jam shumë lirë, sot jam shumë komod kërë punoj me shef Dori. Ja, gjithë shka transparent. Të duhet të ndërysh pak më pak. Ja, gjithë në rinë fare, ja, jam bështeri u tume të dyja duhet. Edhe nuk e di se si duhet në kamë. Që jam bështetur, dhe më thënë, jam shumë komodë. Vërgjë se më duhet vetëm të rrgullet pak të se ka në shkile, t'i edhe pak krip ujt. Ate, dhe ashtë të shikuës, përsa për këtë vazhdimësim së resetës, ku profesor Gjonari shtoj kripën, po t'i edhe pak vaj. Pak fare vaj, nga ku duhet me pak tjetër që të vazhdoj procesi zjerës. Ujt duhet gjithmonë i nxerë, pra të këtë marrë vaj. Ok. Vetëm pak vështirësi ishte kjo hapja brumit. Tani. Për ta shijuar do ta shijojmë. Po, patjetër. Edhe me krem djathë është fantastike që ne po e bëjmë. Ja, jemi gati, por pothuajse kemi mbaruar. Fiks. Çfarë kam zgjedhur unë të bëj për matin sot? Kam zgjedhur tagatera. Edhe gjë më të thjeshtë, të rishikuesit shumë mirë mund ta bëjnë në shpinë. Absolutisht. Fillojmë presim ansorët. Kamera më bafë pësojt. Që ta mundohemi ta presim sa më bukur dhe ta nxjerrim sa më elegante kek. Të gjitha ato nuk hidhen poshtë për gjithë. Përpunohen sërish. Përpunohen sërish. Bëjmë makaron tjetër. Tani, siç jemi, në këtë rast bëjmë një palose të tillë. Njëri nga krahu sipër dhe njëri nga krahu im poshtë. Pa filluar të gjeshet. Peqim të njëjtën rasor, mos rrezikojmë formatin një të dur dhe vazhdojmë presin. Tagliatelle tani, sikur se kemi parë shpesh herë, ka një, le të themi, gjerësi më shumë se gishti i vogël i dorës. Po, duke makarona artizanale. Po. Edhe po lëvizi pap dhe të rishikuesi e kupton që kur çdo gjë bëhet artizanale, kupton nuk. Tolerohet edhe gabim të vogël. Po. Na e sush gabim është duhet të përqendrohesh 100% pra, pa nuk kemi makineri. Ja, nuk kemi makineri. Edhe vetëtiu e duket se është pjesë. Domthonë se shon pasta nonës, dhe në nona. Atë, kemi mjellë në sebëla dhe ashtë në pjesën e sipërme. Kamera e fokuson. Pas e këtu është do gja e rëndësishme të ishtohet mjellë. Pas e do fillohet të bëhet dhe një tracimi i pasta, dhe të vazhdojmë bëjt hapjet. Hapjet. Ja ku e kemi. Pas e kemi heqër. Një përzi. Një përzi me kujtes. Në që të duhet një magazinat, i fusim në mëri. Tani, për të bërë një pas, nuk duhet më shumë se 100 gram. Në sytë lirë, 100 gram past. Ata i ke fix, për do t'i vidit të gjitha të dorë, se është e tre shetë simpatik a një që... Nuk ishë më të do t'atë njërë, nga si po t'avë. Asë një, asë. Pasta e freskë, pak le temi vitë gjitha në aspektin profesional, nuk bënon më shumë se 3 minuta. Dhe zjenë shumë shpet. Pra si që kemi, e shtaj. Pas i kemi edhe kryp dhe vaj. Kryp dhe vaj. Dona duhet një piron. Po t'ja këtë. Dhe trazojmë me kujdes. I trazojmë me kujdes. Ndërko, pastrojmë dhe vëndën e ponës. Që të vërdojmë dhe përgatitin e pa. Për vëndën. Jatës. E pastrojmë.
Vetë një moment, të heqë pak sasin e mjellit. Kemi një peshqir se këto pecetat marrën dhe ne në transmitim dhe problemet. E kondohen. Po të jemi transfarin në teleshikusin. Ja, bërë gjithë shka. Patë rrugë e televizive, drejtë për së drejtë, da shumë miqë. Atërë, dëna të duhet sërri shtangëja, nga ku të përdojnë dhe pak herzët e fresta. Që ne i presin një sytër është... Kemi kopërin, që është e vërdeta të përdojnë tjera, i zhjitha vetë, nërsa herzët me si gjyrojnë në mësër në lare. U pa vërdhe këte? Kemi kopër edhe majdanoz. Po bëdhe gati pjatën, po marrë një pjatë madhe, si me doni. Ok, ndërkohë më kontrollojnë pastën dhe pasta kërkohën dhe pak minuta në zjerë. Pasta mund të zjerë dhe në të gamë, e dhe dhe në të gamë. E kemi gati, e kallën. Duke i lënë avantaj. E së stitër dhe vazhde hedhjen e pastës në të gamë. Shqipa ka një zetë si është, me makarona e feska. E zetë fantastike, dhe shumë ishë. Evo. Edhe pasën e freskët. Një përëndësën pak mjetët e pa nevojshna. Dhe vazhdojmë për gatikën. Ja randishemi 50 gram mjetë gruri, të lirë dy herë, që me këta rishe që e sengëve. Mjetë, mjetë që me kemi dhëmën të zakonë shumë të bakë. Dhe kemi përftuar të makaron, masi e punuar. Më pas e lam për 5 minuta ajo të vinë. Dhe në të gamë kemi shpura salqica e freskët, sa që dhe freskët, në një shgjitësi dhe e ka shuar me në falë si ishte e që e shumë vodka, vodka, rrub, pa se më doli nga mundi, krem djave dhe makarona është gatë. Ja, gjera të shpejta të sakta për një zonjë dhe kërë. Ja, dhe rezat që nuk ndalën asë një në kuzhina tona. Po do pak ujnë e makarona. Po, edhe pak parësërish dhe keni gatë. Pa. E ka lëtu, ullonë. Sërisht. Të bëjmë lidhjen e bakaronës. Dëmëtare, sekretin një gjithat pasës. Pasë jam i doni, e trash të lëmu dhe gjurëm gjithë që është sartin. Vërtet dojë të pra, fantastime. Kripën me të rast e kemi të kuj, do të shtojmë vetëm pak papi të. Dhe të kemi gati për ta serviru të këtë tamë. Dhe qojme, fikim vatra, pas të një mëdhinë të punës. Gjithë shka. Nga duhet një garushtë dhe profesionale, dhe të vështirë një sakë. Dhe që ke garushtën e madhe. Po, dhe pirunim e madhe. Kurse këto të garushtën e vogullë, dhe këte i kemi si nga gjirokatë. Ja, për të dashë një që dëmë dhe pak shaka. Ja, po jemi, bëjmë shërbimin e sajnë, me kujtës. Shërdojnë, unë jam i mendimit, që ne të titan, dhe më thënë, kjo më dojnë. Një porcion të vogën. Ja, një porcion të vogën, po ti vërre të gjithën pjatë, dhe më thënë, nuk ka dhe shumë nevojë estetika në të rrasë, pasi makaronat janë perfekte, janë makaronat të bërë aftu, nuk janë makaronat... Po e tronë që jemi të ngohë, bërë. Ne, pak dhe më dhe dhe nuk ka shumë estetik një pjaqe t'jemi transparent. E vërtet. Po se janë artizanale 100%. Ne dhe mundohme të bëjmë maksimumi për sa të ketë dhe klient. Apo ata që për në ndjekin? Ata që për në ndjekin të rrasë. Të në shikur dhe ta një dhe ta që nga mbështesin, duke nga parë, duke nga shkruatën. Përfundimi, jonë, jarje fundë. Të dashurmish, kjo ishte që Shef Dori bëri, atëherë parë se ne ta mbindëm dhe të falenderojmë të rishikuesit që na ndjekin këtu zgjon në MSN, na shpjegoi edhe një herë procedurën dhe t'i themi mirupafshim në takimin tjetër nesër me një tjetër ftuar. Atëherë për gjithë ata që na kanë ndjekur dinamik, normalisht transmetohet edhe në pjesën e YouTube-it, po, sikur se në YouTube. Po. Receta është shumë e thjeshtë. Bazika vetëm për formuluar pjesën e mirit 50 gram miell semra, 50 gram miell tip 00, bashkimi i saj me një kokorves, medium pa normale. Trazimi i saj, nëse do të fishojmë masën. Po do shtojmë gramaturat. Gramaturat, bëhet trazimi, le të themi mbas ngjitet brumi, më shumë se 10 minuta që të qetësohet brumi dhe më pas dhe kemi gati për ta hapur.
por përgatitjesh para se të hapim brumit, fitojmë kohë duke bërë një harxh të caktuar që mund të ketë dëshirë në shpirtin e tyre që të mund të kombinojnë. Mbas bërë një kombinimin, shtohet pasta jo më shumë se 3 minuta që të haruajmë pakët e vlerën e plotë që pasta përmban dhe bëhet saltimi i saj duke improvisuar në këtë lloj rasti me saçiqet e freskëta dhe duke nxjerrë në këtë lloj pjate. Një pjatë shëndetshme, pak kalorike, por tolerohet gjithmonë në periudhën e dimrit. Ja, pra kishte receta e, domethënë që shef Dori na sugjeroi për ju zonja Zotëriunë, kam ftuar edhe të tjerë, kam kënaqësi kur ftoj shef Dorin pasi ndihem shumë komod dhe me thonë drejtën dhe japim mërësi të ndryshme për ju dhe për ju që nuk e keni ndihmu drejt për drejtu në MCN mund të ndishtë në YouTube, më kontaktoni të krenar vëshin në Facebook dhe Instagram, takimi jo një lasë dhe jetë nesër mirupafshim. Faleminderit.